Përshëndes dashur shikues, mirë se erdhët në dy sot. Këto janë zhvillimet kryesore. SPAK arreson ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj dhe dy vartës të tij. Beqaj është arrestuar pasi dyshohet se ka abuzuar me fonde të donatorëve gjatkohës që drejtonte agjencinë sa SPAK. Kujtojmë se ish-ministri është nën hetim edhe për një tjetër çështje, atë të koncesionit të sterilizimit. Skandalit e onkologjiku do të jetë në fokus të seancës së sot me parlamentare në dy interpelanca me ministrin e shëndetësisë Albana Kuçiu të kërkuar nga Partia Demokratike dhe Grupi i Bashës. 8 mjek po hetohen të lirë pasi akuzohen se morën para nga pacientë sëmurë me tumor duke i çuar në një klinikë private dhe duke i detyruar të merrnin ilaçet në farmaci private jashtë spitalit. Pas 2 vitesh e gjysmë e 7 rritjesh, Banka e Shqipërisë ul normën bazë të interesit për lekun. Nga 3.25% norma bazë interesit për lekun bie në 3%. Kjo do të thotë se kështet e kredive të atyre që kanë hua në lek do të jenë më të lira. Britania e Madhe voton sot në zgjedhjet që pritet të japin fitore dërmuese laboristëve të Keir Starmer, duke i dhënë fund udhëheqjes 14 vjeçarit konservatorëve. Kryeministri Rishi Sunak duke i dorëzuar për disfatën, por kërkon tashmë mundësinë e një opozite të fortë në parlament. Do të jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Prokni. Paraditja e kësaj dite ka nisur pikërisht me lajmin e arrestimit të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj dhe vartës së tij, Armand Bajrami, që e kam në lidhje të drejtë për drejtë, na jep më shumë detajet. Përshëndes Armand. Për çfarë akuzash është arrestuar ish-ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj dhe vartës të tij? Loneta, Ilir Beqaj, ish-ministri i shëndetësisë, i cili është pashtu i pandehur në gjykatën e posaçme sa i takon aferës së sterilizimit, ditën e sotme është prangosur kjo për llogari të një mase tjetër sigurie. Arrestu në burg dhënë në kushtet e mungesës ndajtie kërkuar nga SPAK dhe miratuar nga gjykata e posaçme. Mase e cila është ekzekutuar vetëm pak çaste më parë mëngjesin e ditës sotme, ku Beqaj është shoqëruar nga ana efektive të policisë kryeqytetit dhe aktualisht ndodhet në drejtë vendore të policisë Tiranë. Sipas çështjes për cilën është prangosur ditën e sotme ish-ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, ai është gjetur përgjegjës dhe janë krijuar dyshime të arsyeshme që janë përkthyer tashmë me një masë sigurie shtrënguese ndaj tij, dyshime të arsyeshme për kryerjen e disa veprave penale, kjo për llogaritë e një hetimi të nisur nga SPAK për korrupsion, shpërdorim për korrupsion, ndjes deklarim të fshehje dhe deklarim të rrem të parave, por edhe pastrim të parave. Gjithajo ka e ka çuar këtë herë ish-ministrin e shëndetësisë në pranga, ka qenë pikrisht dyshimet e ngritura nga ana e prokurisë posaçme me abuzime të kryera nga Ilir Beqaj, por edhe vartës së tij, teksa drejtonte agjencinë SASPAK, një agjenci shtetërore për programimin strategjik dhe një agjenci e varur nga në varësi të kryeministrisë, agjenci që menaxhonte fondet e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Ajo çka ka mundur të provojë dhe të ngrejë dyshime të arsyeshme prokuroria e posaçme është fakti se zyrtar të kësaj agjencie, përfshi drejtuesin Ilir Beqaj, kanë abuzuar me fondet të Bashkimit Evropian, fondet të cilat duke prodhuar fatura shërbimesh, fatura fiktive për shërbime të pakryera, fatura që shkonin mbi 10.000 euro apo mbi 20.000 euro. Më herët në dhjetor, atëherë kur edhe u mësua publikisht ekzistenca e këtij hetimi nga ana e prokurisë posaçme, dhjetorin e vitit shkuar, teksa Ilir Beqaj paraqitej çdo të premte në prokurorinë e posaçme në për llogari të masës së tij, detyrim për paraqitje mase caktuar sa i takon përfshirës së tij dhe akuzës për shpërdorim detyre në aferën e sterilizimit, u mësua që ishte një hetim i dytë që përfshinte zotin Beqaj dhe për të cilin ishte bërë edhe një kontroll i banesës ti, ku ishte sekuestruar dhe aparati i tij celular, por njëkohësisht edhe pajisje të tjera apo dokumentacion i gjetur në banesën e zotit Beqaj, fakt që u konfirmua her pas here edhe nga vetë zoti Beqaj teksa vinte dhe tek paraqitej në prokurorinë e posaçme. Por nga hetimi i asaj çështje, një hetim që siç e theksova i nisur për akuzën e korrupsionit, të fshehjes pasurisë, por edhe pastrimit parave, rezultonte të paktën se zyrtar të SASPAK
jo vetëm zoti Beqaj, por edhe koordinator të projekteve që mbikëqyre që nga kjo agjenci, si që ishte Ermal Kurtulaj, për të cilin po ashtu ka një masë sigurie arrest në burg, për logaritë hetimit, për cilin janë kryer veprime konkrete ditën e sotme, kishin abuzuar, pra dhe kishin ngritur ndyshime nga SPAK, se kishin prodhuar faktura fiktive, duke lëvruar kështu dhe duke marrë fonde nga Bashkimi Evropian në mënyrë të palishme. Po nga i hetim që për në dhjetor të vitit shkuar u bën dhe kontrollet e disa banesave për shija jo e zotit Beqaj, por edhe e zyrtarëve të tjerë të SASPAK dhe personave të tjerë të lidhur, si edhe zyrat të disa ambienteve tregtare, u krijuan dyshime se bizneset të caktuara, siç ishte edhe një restorant në një zonë shumë pranë qendrës së kryeqytetit, i cili më herët kishte qenë bashkëpronësi e bashkëshortes së zotit Beqaj, por që me kalimin e kohës i kishte shitur aksionet e saj, dyshohej se zotrohej ai restorant nga Ermal Kurtulaj, lidhje afërt e zotit Beqaj, person me cilin ai kishte njohje të hershme, por njëkohësisht kishin qenë thuajse në marrëdhënie varësie shef vartës në disa institucione, përfshi jo vetëm në agjencin SASPAK, por edhe në fondin e sigurimeve më herët apo në pozicionet më hershme që zoti Beqaj kishte mbajtur. Madje një detaj interesant është edhe fakti se një nga automjetet që zotrohej nga Ermal Kurtulaj, i cili zotronte katër të tillë, ishte edhe një automjet me të cilin zoti Beqaj është paraqitur disa herë në prokurorinë e posaçme, dhe automjet i cili edhe është gjobitur për parkim të gabuar para prokurorisë posaçme, fakt ky i përmendur edhe në dosjen hetimore të prokurorisë posaçme. Rezulton dhe ngre dyshime SPAK se kjo automjet, ndonëse është në emër të Ermal Kurtulajt, dyshohet të jetë pasuri e fshehur e Ilir Beqajt. Kjo pasi është blerë në kohën kur Beqaj ka qenë deputet në Kuvendin e Republikës, por njëkohësisht edhe fakti se disa herë në një hark të gjatë kohor, kjo automjet ka marrë gjoba teksa drejtohej nga shoferi i zotit Beqaj. Dhe pikrisht për këtë shkak janë ngritur dhe dyshime se mund të jetë një pasuri e fshehur e zotit Beqaj. Nga ana tjetër dua të thojë Loneta që deri në këtë moment nga SPAK është konfirmuar zyrtarisht vetëm masa e sigurisë dhënë mungesë dhe ekzekutuar tashmë për ish-ministrin Beqaj, por nga ana tjetër masa shtrënguese në burime jo zyrtare deri në këtë moment ka edhe për Ermal Kurtulajn, por njëkohësisht edhe për Alfred Nikollën. Por nga momenti në moment jemi në pritje të një reagimi zyrtar të prokurorisë posaçme për të pasur një listë plotë të personave për cilët janë marrë masa sigurie, por njëkohësisht edhe detaje dhe akuzat konkrete që rëndojnë ndaj tyre. Duhet të ndalem pak edhe tek hetimet sa i takon koncesionit për sterilizimin, në çfarë faze janë, Armand? Po, Loneta, sa i takon çështjes së sterilizimit, ku Ilir Beqaj është i akuzuar dhe i pandehur tashmë për akuzën e shpërdorimit detyrës, kjo dosje janë finalizuar, hetimet janë përmbyllur dhe ka kaluar dosja në gjykat, ku pret tashmë shqyrtimin para prak të saj, por në vimësi, për disa muaj me radhë, nuk është finalizuar për faktin e vetëm kundërshtit që kanë pasur të pandehurit e kësaj çështje për mos zotërimin e plot të dosjes hetimore, përballjen me prokurorinë e posaçme, e cila i kërkonte të pandehurve që të paguanin për të marrë fashikujt e dosjes, një kopje të fashikujve të dosjes. Madje kjo e përkthyer dhe në një përballje gjyqësore të Beqajt me prokurorinë e posaçme, dhe më pas ishte vetë gjykata e posaçme që detyroi prokurorinë të shmangte pra pagesën nga të pandehurit, pra për shkak të numrit të lartë fashikujve të dosjes nevojitej një shifër që shkonte në disa mijëra euro, duke detyruar prokurorinë e posaçme t'i vendosë në dispozicion të pandehurve në mënyrë elektronike të gjithë fashikujt e dosjes. Por në vimësi, zoti Beqaj madje është parë her pas here të paraqitet në ambientet e prokurorisë posaçme për të studiuar dosjen apo për të marrë pjesë të dosjes të cilët nuk i kishte, ende është në proces dhe pritet seanca e radhës. Në rregull, Armand, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën, ndërsa në lidhje të drejtë për drejtë kam edhe kolegun Anesi Baramemaj për të na dhënë më shumë detaje se çfarë ndodh sot në kuvend në seancën që pritet të fillojë për pak çaste. Të përshëndes Anesi. Patjetër rendi ditës sot është i rëndësishëm fillimisht për faktin se nismi interpelancat me ministren e shëndetësisë Albana Koçriu lidhur edhe me rastin e mashtrimit në QSOT.
Po, janë dy interpelanca në fakt që zonja Albana Kocsi do të zhvilloj me deputetet e Partisë Demokratike. Interpelanca e parë është e kërkuar nga 7 deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, antar të Komisionit të Shëndetësisë, ndërkohë që edhe deputeti Arbi Egalliu, i cili është në kratë Lulzim Bashës, ka kërkuar dhe ai një interpelancë po me zonjën Albana Kocsiu, dhe të dyja këto interpelanca kanë si objekt atë që ka ndodhur tek Spitali Onkologjik për skemën e zhvatjes të ngritur nga mjekët për qytetarët, për të drejtuar ata drejt klinika private dhe për të mos u dhënë shërbim në spitalin publik. Albana Kocsiu është përgjigjur dhe javën e shkuar deputetëve të Partisë Demokratike sa i përket atë që ka ndodhur tek onkologjiku dhe hetimit të prokurorisë, por edhe ditën e sotme ajo do të flasë më shumë për këtë çështje ku si që thash, janë dy interpelanca njëra pas tjetër që do zhvillohen me ministren e shëndetësisë. Mëtej, rendi ditës do të vijojë me disa prek rezoluta të cilat janë për të miratuar ditën e sotme për disa prej institucioneve të pavarura, ndërkohë pritet që të ketë edhe një votim sa i përket anëtarëve të KLGJ-së të KLP-s nga radha avokatëve. Ditën e djeshme në komisionin e ligjeve u zhvillua seanca ku me anë të shortit u zgjodhën emrat që do të jenë për antar për KLGJ dhe KLP, por pritet që edhe sot të mos ketë një dakordësi sa i përket emrave, pasi majorancat e opozita nuk kanë një gjuhë të përbashkët sa i përket antarëve të rinj, pasi sipas tyre duhet një listë e re nga sekretari përgjithshëm i kuvendit e mëtej të vijohet me procedurën për të përzgjedhur emrat e rinj për këto dy struktura të ngritura nga drejtësia e re. Dua të ndalem pak anesti sa i takon edhe zhvillimeve të tjera që lidhen me kuvendin që janë pikërisht deputetët mbështetës të Zotit Basha. Ka ende indicie që mund të nisin pikërisht një grup të ri parlamentar, duke qenë se nëse shohim edhe interpelanca që janë thirrur sot, një grup nga Partia Demokratike bën bashkë për thirrur Albana Kocsiun në një interpelancë, nga ana tjetër është Arbi Egalliu, një deputet mbështetës i Zotit Basha. Në fakt, ka sinjale për këtë çështje ku para një jave zoti Alibeje ka deklaruar se është shkëputur nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe ka bërë një ftesë për gjithë deputetët e tjerë që të ndjekin rrugën e tij. Nga komunikimet që kemi pasur me deputetët që mbështesin zotin Basha, pritet që të ketë zhvillime nga kampi i tyre dhe së shpejti të deklarojnë shkëputje nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe krijimin e një grupi të ri parlamentar, siç ata quhen tashmë Demokratët Euroatlantik. Ditën e sotme Lulzim Basha do të mbledhë edhe Këshillin Kombëtar, strukturën e Partisë Demokratike që ishte në kohën kur kishte vulën dhe logon e Partisë Demokratike, dhe në këtë mbledhje pritet të ketë edhe vendimarrje sa i përket ardhmës politike të grupimit që mbështet zotin Lulzim Basha. Po ashtu Basha pritet të ketë një takim me krerët të partive opozitare, të cilat sipas tij janë në harkun euroatlantik të opozitës, dhe në këtë nga kjo kryezë pritet të ketë vendimarrje sa i përket ardhmës politike të zotit Basha dhe të spektri të ri opozitar, ku kërkohet krijimi një poli të tretë përveç dy poleve kryesore të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Anesi, të falenderojnë, ndërsa ne presim që seancat fillojnë nga momenti në moment, që të ndjekim drejt për drejt edhe këto interpelanca me ministren e shëndetësisë. Do të kemi lidhje edhe në vijim për të parë edhe zhvillimet, ndërsa në këto momente do të vijojmë me të tjera informacione në pritje të seancës. Pal Trasha, i 63 vjeçari që piu fosoksin për para ambienteve të SPAK, humbi jetën në mëngjesin e së mërkurës. Trasha e ishte mashtruar nga institucionet financiare me mikrokredit, ndërsa për ngjarjen reagoi dhe prokuroria e posaçme. Kishim dëgjuar deri më tani për hetime, për akuza për të cilat u deshte përgjigje dhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë, për kredit të këshia dhe menaxhim kriminal të mbledhjes së tyre. Sot kemi një viktim e emër dhe ai është Pal Trashaj. Ai humbi jetën mëngjesin e së mërkurës, një ditë pasi piu fostoksin për para ambienteve të prokurorisë së posaçme. Si pas familjarve i kishin marë pasurin për mbaruesit që punojnë për kompanite mikrokredive. Prokuroria e posaçme reagoi në lidhje me ngjarjen e rëndë. Si pas njoftimit zyrtar të saj, Pal Trashaj u paraqit të oficeri informacionit dhe kërkoj takim me një nga hetuesit e byros kombëtare të hetimit për një çështje e cila pas verifikimeve, rezultoi se i ka kaluar për kompetencë prokurorisë së Lezhës që në vitin 2022. Prokuroria vijon duke sjaruar se ndërkohë që oficeri informacionit mori kontakt me hetuesin e çështjes, Trasha i doli jashtë në obor duke mos ardhur për të marrë përgjigje. Vetëm pas disa orësh janë parë shërbimet spitalore të urgjensës,
dhe aty është mësuar rreth veprimit të ndërmarr nga 63 vjeçari. Djali i tij Gledis Trasha i tha për mediat se jo vetëm babait, por dhe veti i bllokuan pagën. Është absurde, me këto mikrokredi, me këto kredi, me këto banka, me këto shoqëri përmarrimore që marrin, ore, si ndodhin vitin 2024 ose në rastin konkret po themun për muan 2014, një shoqëri përmarrimore të vëjë sekuestro të plot mbi pronën, mbi makinën, mbi pagën, mbi gjithçka. Pal Trasha, i cili njihet si studiues historie në qytetin e tij, prej vitesh ka denoncuar kalvarin me kredinë e marrë që më pas ndërvite u shumëfishua deri në bllokimin e pasurisë. Sipas të dhënave që vijnë nga Lezhë, bëhet me dije se Pal Trasha i kishte një kredi të mbetur që nga viti 2008 në vlerën e 76.000 lekëve. Kredinë e tij e kishte blerë një institucion financiar që kërkonte 4.8 milion lekë duke bllokuar për 5 vjet gjithçka: shtëpinë, tokën, makinën dhe pagën ku punonte. Trasha i kërkonte që s'pak të merrte përsipër çështjen e grabitjes së pronës së tij nga përmbarues, për të cilët më herët kishte bërë një padit civile në gjykatën e Lezhës. Ai pretendonte se kredinë e kishte shlyer dhe se veprimet e kryera për sekuestrimin e pronës së tij ishin të paligjshme. Kompania Microcredit Albania, me të cilën pretendon të kishte probleme Pal Trasha, i 63 vjeçari që vet flijua me fosoksin për para godinës së SPAK, tasi i ndjeri nuk ishte asnjë sekuestro mbi pasuritë e tij. Përmes një reagimi për media, në Mocaja u shpreh prej 18 muajsh nga janari 2023 me vendim të përmbaruesit, është urdhëruar heqja e të gjitha sekuestrove mbi llogaritë dhe pasuritë e Trashajt. Mocaja pretendon se ka zbatuar në mënyrë të përpikt dhe të dokumentuar të gjitha etapat e njoftimit të subjektit si pas ligjit. Ka zero mundësi ligjore që kompanit e likuidimit të borgjëve të këqia apo përmbaruesit të mbajnë peng apo të luajnë me faktorin zvarritje në kurriz të kredimarsit, thuhet në reagimin e Mocas. Ekstradohet nga Greqia i shumë kërkuar i Lajert Haxhiu. Si të shihet edhe nga pamje të Haxhiu, është sjell në prezencën e forcave të shtuara policore me efektive të Reneas që shihen të maskuar dhe të armatosur rënd. I shumë kërkuar i Haxhiu, transportuar përmes pikës së kalimit kufitar KKV drejt vendit ton, ai u arrestua në muajin maj të vitit 2023 në Greqi dhe mbahej në burgun e Korydallos. Lajert Haxhiu është dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykata e posaçme në muajin prill të këtij viti për atë që është cilësuar si masakra e Lushnjës, një ngjarje e shënuar në vitin 2017, ku dy persona mbetën të vrarë dhe dy të tjerë të plagosur. Konkretisht, viktima mbetën Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha dhe të plagosur Marius Xhebexhiu dhe Bujar Turku. Për të njëjtën ngjarje janë dënuar me burg për jetë Anterio Kaloshi dhe Orges Bilbili. Grupi parlamentar për demokraci dhe integrim ka depozituar këtë të njëjtën në kuvend projekt deklaratën për t'i kërkuar Greqisë heqjen e ligjit të luftës. Deputetët e PDI u shprehen se kjo kërkesë për kuvendin duhet të ishte bërë prej kohësh dhe presin nga të gjitha forcat politike që ta votojnë. Grupi parlamentar i PDI-s ka depozituar në kuvendin e Shqipërisë projekt deklaratën për miratim nga parlamenti, i cili kërkon heqjen e ligjit luftës së Republikës së Greqisë me Republikën e Shqipërisë. Është një nismë që duhet ishte bërë prej kohësh, është shprehje e vullnetit politik të parlamentit Shqipërisë dhe gjitha forcave politike. Kjo deklaratë e paraqitur sot është dëshmie politikës sonë paqësore për të vendosur për gjetur një zgjidhje pas 84 vjetësh në lidhje me një absurd juridik i cili është mbështetur mbi një absurd historik. Pra prej 84 vjetësh. Në këtë projekt deklarat, kuvendi i Shqipërisë vlerëson rëndësinë e madhe që kanë marrëdhënies strategjike me Greqinë, si dhe vullnetin e dy anshëm për përmirësimin dhe thellimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona. Sigurisht mbajmë parasysh këtu që të dy vendet tona janë anëtarë të NATO-s dhe bashkëpunojmë pa rezerva për garantimin e sigurisë dhe mbrojtje sonë për bashkët. I jepet lamtë mire e fundit shkrimtarit të ndarë nga jeta Ismail Kadare.
familjar, miq, artist dhe lexues e dashamirës të letërsisë së tij e përcollën me nderime gjeniun e letrave shqipe. U nisëm ta përcjellim këtë mëngjes korrikut diku për tenesh, ndoshta drejt Olimpit për të cilin ai shkroi. Kali i drujnë dhuratë grekëve u shfaq. Familja pranë në dhembje, e nën Tereza mbi krye, ndërsa vdekatarët e tjerë po jepnin lamtumirë në fundit, edhe duke kuptuar se asgjënit nuk mund t'i kemi gjithmonë pranë. Një udhëtim përmes korridorit të mbushur me kryevepra, brenda një teatri të cilit stinën e mërzitshme në Olimp, plagën e 10 të Gjergje Lezalis, apo legjendën e Kostandinit dhe Dorëntinës, shkrimtari i alatrash gëmi, ati dhe botës. Një lloj si rastësia e solli që dje në ditën e zis, ca pika shiu të binin mbi qelq. Në fjalën e ti në ceremoni, kryeministri Rama tha se nuk ishte zgjedhje, por rastësi që në Tereza të ishte aty në këto homazhe. Njoftimi që sala ishte zënë dhe nën Tereza nuk lëvizej dot prej aty, më erdhi bashkë me foton e kësaj skene, e cila po montohej për një shfaqje sonte ndarë. Lërin aty u thash, nuk ka më mirë. Askujt nuk dhe shkonte mendja, çka rastësia e solli këtu, engas për Ismailin, dhe më mirë se sa në hijen e saj, shqiptares që i takon botës, asesi tjetër nuk mund të bëhej ceremonia e përcjelljes nga jeta të shqiptarit që i takon botës. Nuk e mori çmimin Nobel, po mbeti në arkivat e proceverbaleve të Komitetit Nobelit i vetmi kandidat për të cilin ka një dosje, letrash anonime nga bashk adetarët e tij. Është i pavdekshëm në panteonin botëror të letërsisë që nuk ia dha Nobelin që kaq shumë e priti dhe e pritëm. Një ton zemërimi vjen në fjalën e kryeministrit edhe për ata të brendshmit, se ndoshta të jashtmit e vlerësuan më shumë. Mendimin tuaj që ndron në trurin e but, si lakeu i dhjamur në kanapen me zdral, do ta tall me gjelen e përgjakur të zemrës, gjersa të ngopem, irnak dhe brutal. U presh në pagje Ismail, i thetë gjitha. Faleminderit. E me gjitha të asnjëherë më parvargjët dhe reshtat e një shkrimtari që na bën shenjë ikën, nuk janë përshpëritur më shumë se sot në ambientet e një institucioni. Të interpretuara nga këto reshtat e shkruara nga Ismail Kadare, i gjeje të shtypura në libra të lidhur, në flet gazetash, në botime të ekspozuar, por edhe në përshpërimën e dikujt që kishte shkuar të nderonte, shkrimtarin që i la aq shumë pasuri. Kanë nda ta kujtoj gjithmonë si një të dashur. Kadare nuk ishte vetëm një mendje e mprete e Shqipërisë, por ishte dhe do të mbetet një nga mendjet më të rëndësishme të shekullit të 21, një njeri, një personalitet që i dha shumë gjuhës, kombit, kulturës, qytetërimit shqiptar, e bëri atë të ditur dhe na e bëri të ndritur në qytet e gjithë botës, duke na dhënë dhe duke përshfaqur një Shqipëri të jashtëzakonshme dhe fantastike që ne e gëzojmë sot fal penës dhe mendjes së tij. Humbi fizikisht, humbi një personalitet që na emancipoi, prezantim nga mbrritur si gjithë mosha e mia, po jo vetëm, mund ta quajmë një emancipues shpirtëror shoqërisë shqiptare. Dëshironte një Shqipëri me diell perëndimore dhe nëpërmjet alegorisë së tij, nëpërmjet kësaj e dhe shirave që vazhdonin binin, a i soli shpresën tek ne dhe shkroi për të dy epokat. Një minut heshtje në nderim të Ismail Kadares. Pas heshtjes që shënjoi momentin e përcjelljes, duartërkitjeve dhe luleve të bardhe të kuqe që fluturuan ajër, si ta shoqëronin në qiell të largët, trupi i pajet i është besuar familjarve,
të cilët zgjodhen të ishin në vetminë e tyre, teksa jepnin lëm të mirën, trupit me dëshirën e vetme të autorit, për ta kujtuar atë përmes kryeveprave. Bujar Hudhri, votues i shkrimtarit Ismail Kadare, Rofeusi ka përjetuar ikjen fizike të shkrimtarit dhe çfarë mund të botohet nga thesaret e panjohura të gjeniut Kadare. Sa herë ka menduar ikjen e Ismail Kadare, Bujar Hudhri, botues i tij, kujtonte fluturimin e fundit. Me sy drejt qiellit, sot ai është i sigurt se vepra e tij lartësohet shumë. Avioni që zbriste nga Parisi, që sillte Kadare, që zbriste nga qielli, masimoj që e përcilja përsëri dhe e ndiqe me sy derisa avioni zhdukej. Dhe në një farë mënyre më duke sikur ai është një planet i tjetër, nuk është me ne. Dhe në këtë pikpamje kam menuar që kurrë do ta ndjej që ai s'është sepse ai është diku. Dhe kjo diku sot quhet Panteoni i Lehtësisë Botërore. E ndjeni ju që ju duan shumë? Po e ndjej. Edhe kjo është, unë mendoj që çdo shkrimtar e ndjen të vërtetën e asaj sa e duan njerëzit dhe sa nuk e duan. Po shkruani aktualisht? Apo po lexoni? Domthonë po bëj diçka të midis. Dhe në njerën letërsisht e vështirë të dalosh që e duke shkruar, që e duke kryer, që e duke përkryer, ka vështirë. Unë jam në këtë travaj, në këtë punë, si thuash. Pra mund të presim një vepër tjetër nga ju? Nga unë mund të prisë një çdo gjë, mirë ose keqë. Ashtu si kurse në intervistën e fundit në A2 CNN, kur shkrimtari shprehi se pri ti mund të presim gjithçka. Edhe për botuesin Bujar Hudhri, nuk është e qartë, çdo të botohet tani nga thesaret që kalon pas. Nga vetë natyrë e Kadaresa, ai kur nuk tregon se çfarë kishte në dorë, çfarë kishte duke shkruar. Kur e kishte nisur dhe do të bashkëpunonte me botuesin, ti kuptoj që një vepër re ka nisur. Por derisa ishte ka sjell, ai nuk ta tregon, se thoshte jam supersticios, thoshte nuk e tregon. Dhe mund të ketë, ndoshta gjenia e tij nuk mund të rinde pa kryuar, dhe shpesh herë kam pyetur në ditë të ndryshme, në momente të ndryshme, i qetë, i pa qetë, duke pirë kafe, duke ecur, se vërtet, a ishte duke shkruar? Po më thoshte për shkruaj, pas ta e të nesme për gënjështronte, por ajo që u mendoj se i kalon, ishte diçka që ka nisur tek Kafe Rostan një liber, është një kapitull që quhet Mozaikale. Aty janë ca tekste si bizhu, si çevajire të shkurtra, të kondensuara, brillante, dhe ndoshta kjo bëhet sepse mosha e ti, talenti ti i madh bën që të japi të tilla mrekullira, por edhe nuk zgjatni shumë se edhe ato duan fuqi fizike, duan. Jam i sigurt nga këto kalon, se shpesh më thoshe po. Një ngjarje ke venilja, një takim, një fytyrë gruaje, një diçka tillë. Shpresoj. Tash nga nese tutje e zonja Kadare me dy bija të kam të drejtën. Seanca plenare ka filluar dhe ne do të kemi mundësi ta ndjekim drejt për drejt. Ky raportim do shtyhet për seancën e Ramës. Ju njoftoj se me shkresën numër 2708 protokolluar datë 4/7/2024, deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në bazë të nenit 8 të nenit 103 të regulores, kanë kërkuar zhvillimin e debatit dhe raportimit vjetore të institucioneve të përfshira në rendin e ditës seancës së sotme. Ju njoftoj se në Kuvendin e Shqipërisë është depozituar kërkesa me numër 2535 protokolluar datë 27/6/2024 e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për interpelancë urgjente me kryeministrin e Shqipërisë zoti Edi Rama. Kërkesa për interpelancë lidhet me dhënien e informacioneve dhe shpjegimeve për marrëdhënien e kryeministrit me këshilltarin e tij të jashtëm Koldea si dhe veprimtarinë këshillimore që ai ka kryer për kryeministrin e Shqipërisë. Në shkresën numër protokoll 2535 fraksion 1 datë 3/7/2024, drejtuar zotit Bardhit në bazë të nenit 89.3 rregullores kuvendit,
kam argumentuar mos pranimin e kërkesës për interpelans, pasi kjo nuk është në përputhje me parashikimet e regulore së kuvendit, theksoj se bazuar në paragrafin e parë të nenit 96 regularës së kuvendit, përmes kërkesës për interpelans me kryeministrin, kërkohen të merren shpjegime për motive, synime dhe qëndrimin e Këshillit të Ministrave ose lidhur me aspekte të rëndësishme të veprimtarisë së tyre. Si rjedhoi këtij parashikimi, nëse përmes kërkesës për interpelans nuk kërkohen të merren shpjegime për motive, synime dhe qëndrimin e Këshillit të Ministrave ose lidhur me aspekte të rëndësishme të veprimtarisë së tyre, kërkesa për interpelans nuk pranohet. Ky nen jo pa qëllim ka kufizuar realizimin e interpelancës, pasi synimi i saj është realizimi një debati politik, i cili është brenda rolit kushtetues monitorues të kuvendit dhe për çështje që janë të fushës përgjegjësisë kushtetuese të Këshillit të Ministrave në zbatim të etikës parlamentare dhe të realizohen në respekt të dinjitetit njerëzor dhe reputacionit të institucioneve të Republikës së Shqipërisë. Argumentet e mia i kam parashtruar në shkresën e përmendur më herët. Në bazë të nenit 89.3 e rregullores, zoti Bardhi, keni fjalën jo më shumë se 10 minuta. Para njerëz zonjë, ju nuk e di kush ka vendosur mutall me ty, edhe kush t'i jep këto koncepte që shkruan në shkresa zyrtare me vul dhe me firm të kuvendit të Shqipëris, por interpelanca nuk është mjet për debat politik, është mjet për logaridhënje. Dhe kryeministri, në bazë të kushtetutës ku zotrote je betuar mbi të, kur je emruar kryetare e kuvendit, neni 80.1 përcakton se kryeministri është i detyruar t'i përgjigjet kërkesave për interpelancë. Tashmë ju e keni kthyer në rregull një përjashtim të rregullore së kuvendit, vetëm për faktin se shqiptarët kanë kryeministër një frikacak, që ka frikë të vinë kuvend, ka frikë të përballet me opozitën, ka frikë të jap shpjegime për veprimtaritë e tij të kundralishme, ka frikë të jap llogari për lidhjet e tij me krimin organizuar, ka frikë të jap shpjegime për aferat ku vetë përfshihet nga dita e parë që është emëruar kryeministër i Republikës Shqipërisë. Ne kemi kërkuar interpelancë sepse zonjë e nderuar, ekzistojnë dokumentat zyrtare, por gjithashtu dhe raportimet e medias ndërkombëtare që kryeministri i Republikës Shqipërisë ka emëruar këshilltar, një agent të shërbimeve sekrete romune, dhe që këtu ka një shkelje sepse cënohet rënd siguria publike, dhe s'dyti rezulton se ky person, përveç se i përfshirë në veprimtari korruptive në shtetin e ti, është i lidhur me një linjë të trafiku ndërkombëtar drogës që lidh Meksikën me Shqipërinë dhe Shqipërinë me Rumaninë. Unë nuk kam kërkuar interpelancë për ta pyetur kryeministrin nëse ka marrë pjesë apo jo në një nga këto festat që siç raportojnë mediat romune, me kokainë e me pjesë të tjera të kënaqësisë që i njeh vetëm Edi Rama, nëse ky ka marrë pjesë apo jo në këto festa. Nuk e kam pyetur për këtë, sepse kjo është pjesë private, të bëj çfarë të doj. Por unë dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka absolutisht të drejtë t'i kërkoj llogari kryeministrit se si është njohur me këtë element që përveç se rezulton pjesë e shërbimeve sekrete të huaja, rezulton dhe pjesë e një trafiku ndërkombëtar të drogës. Ne duam të dimë për çfarë janë përdorur taksat e qytetarëve shqiptar për të paguar këtë këshilltar të huaj dhe për çfarë e ka këshilluar ky kryeministrin e Republikës Shqipërisë. Dhe ai nen që ti keq citon, se nuk e as konceptet e quan kuvendin organ politik, më të lartë politik, në fakt kuvendi është organi më i lartë kushtetues i Republikës Shqipërisë, por hedh firma pa lexuar çfarë firmos, ndërkohë që dikush ka vendosur të të vërë në lojë, ka për detyrë të na thotë për çfarë është këshilluar, për çfarë shqiptarët kanë paguar këtë person të dyshuar si të përfshirë
në një rrjet ndërkombëtar të trafikut drogës çdo muaj me parat e tij. E ka këshilluar si të lejoj linjat e trafikut drogës. E ka këshilluar si ta luftoj duke e lejuar trafikun e drogës. Si nuk qënë ka veprimtarie kryeministrit, e mërimi i një këshilltari personal të ti. Për qa e ka marë? Për studion e pikturave? Apo e ka marë për veprimtari shtetërore të këshilltarin? Për qëfar e ka marë? Dini ju. E ka marë për t'i bërë masaj? E ka marë për t'i bërë kritika për pikturat? Për qëfar e ka marë? Se nëse e ka marë për ta këshilluar brënda fushës të ti si kryeministër, kjo është veprimtari shtetërore. Nëse ju dini diçka më shumë se sa ne, për çfarë ka këshilluar dhe për çfarë shërbimesh i ka ofruar ky Edi Ramës, na e thoni zonjë, qofse janë arsye private, tërhiqemi ne nga interpelanca. I ka zgjedhur cilësinë e kokainës. Kjo është private. Nëse e ka marrë për ta këshilluar që t'i zgjell cilësinë e kokainës, ne tërhiqemi nga interpelanca, se kjo është çështje private. Po nëse e ka marrë për punë të shtetit, si që ne arsuetojmë, sako e ka emruar zyrtarisht këshiltar, pa tjetër duhet viktu dhe t'ja për logari. I del Ergys Agasi, i dërguar i posaçëm me krimin organizuar, thot nuk ja për logari, së është veprimtari private. I del këshiltari i veti lidhur me grupet e trafiku ndërkombëtar drogës, thot nuk ja për logari, së është veprimtari private. Po qa e ka ky shtetin? Private ka ky shtetin. Ai është kryeministër i Republikës Shqipërisë. Kur firmos për të emruar një këshilltar, ka për detyrë të informoj opinionin publik që ka marrë këtë zotrin, e ka njohur në këtë rrugë, nuk ka cënuar sigurin se nuk lejohet që kryeministri i një vendi anëtar të NATO-s të ketë këshilltar një punonjës shërbimeve sekrete të vendeve të tjera, sepse cënon drejt për drejti sigurin kombëtare të Republikës Shqipërisë. Tanë në duam tim çfarë ka këshilluar kjo Edi Ramën, për çfarë i ka marr lekët? Apo i ka marr lekët si Megoni Gali për sulmuar opozitën? Se keni kthyer tani praktik, bëni emrime dhe miratoni VGM për të marr konsulencë këshillime të individëve të huaj për të sulmuar opozitën dhe për të shërbyer interesave personale të Edi Ramës. Nëse është ky rasti dhe meqense ti e din që nuk ka lidhje me veprimtarinë shtetërore, a ka mundësi zonjë të na përgjigjesh për çfarë e ka këshilluar Koldea kryeministrin tënd dhe të Republikës Shqipërisë Edi Ramën? Na e thuaj më zonjë, nuk ka lidhje thuaj me veprimtarinë shtetërore, e kam pyetur Edi Ramën ose kam qenë dëshmitare, ky e ka këshilluar për X çështje personale. Na e thuaj. Na e thuaj. A e din për çfarë ka këshilluar? Përgjigjë zonja kryetare, se këtë nuk ka lidhje me veprimtarinë publike të kryeministrit. Për çfarë e ka këshilluar Koldea, ka marrë 7000 euro çdo muaj nga taksat e qytetarëve shqiptar për të këshilluar kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, dhe ti thua është çështje private, nuk ka lidhje me veprimtarinë shtetërore. Na thuaj pra, për çfarë i kanë paguar shqiptarët lekët për këtë individ? Që përveç se i korruptuar në vendin e ti, përveç se ish agent i shërbimeve sekrete, rezulton edhe pik kontakti dhe organizator, apo dyshohet, për qënë krejtësisht korrekt, në një linjë të trafiku ndërkombëtar droge, Meksi, Shqipëri, Rumani. A ke një përgjigje? Mos e ul kokën, ngrije kokën dhe përgjigju. Përgjigju pra, përgjigju. Për çfarë? Si bol. Për çfarë e ka këshilluar më pandi, se kush e di ti? A e di ti për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë? Thuaj më thuaj, për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë e ka këshilluar? Si të lejoj trafiku ndërkombëtar drogës, për çfarë e ka këshilluar? Për çfarë e ka këshilluar? Përgjigjuni. Për çfarë i ka paguar lekët nga taksat e shqiptarëve për një të korruptuar dhe një të lidhur me krimin organizuar dhe me trafikun ndërkombëtar drogës? Për çfarë ka paguar lekët? Lekët e qytetarëve që i lini pa ilaçe në spitale. Dhe keni dhe guximin thoni mos i thuaj. Çka ke ti më? Gore, çka ke? Gore, çka ke? Çka ke? Çka ke? Do të bardhë të rregjë. Të rregjë vëretje për
Qa ke? Për ofendimin që sa po bëre, të rejt bërejtja. Qa ke? Bill gojën ti. Bill gojën ti. Bill gojën ti dhe mos guxon dorish më kuja mund të duaj folur. Mbaj vendin të dhatë, mbaj vendin të dhatë ty. Mbaj vendin të dhatë ty. Mos dërë. Ti mos fol fare. Ti mos fol fare. Zëllënës i krimit organizuar, zëllënës i korupcionit. Dërin ti. Dërin ti. Po më po ti vrave njerës. Vrave një, vrave një djene dhe në spaku. Ti. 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 Ti më ti vrave djene një qytetar. A ti e në derë në spaku. Po po ti. Ti dhe qeveria jote. Që nuk dërini për kredit e këshia qytetarve i kini lënë rrugve. Ti. Ti. Se jeni zëllënës korupcionit dhe të krimit organizuar. Përgjigju ti zonjë, për çfarë ka këshilluar? Që thua nuk është vendari shtetërore. Përgjigju. Unë jam kryetare e kuvendit, nuk je këtu për përgjigju. Për përgjigju. Kërkuar pyetje për dhënë ty përgjigje. Ju lutem mbaroni kohën tuaj dhe uleni në vend sot i bardhë. Mbyllë gojën, mbyllë. Mbyllë gojën. Mbyllë gojën. Cilën, cilin fjalor ti zonjë? Mister Adari, cilin fjalor? O ti Mister Radari, cilin fjalor përdora unë? Cilin fjalor përdora unë? E gjove ti fjalorën që përdore ai? Cilin fjalor përdora unë? Mister Radari, cilin fjalor përdora unë? Cilin fjalor përdora? Fjalori që quani paratë e taksave të shqiptarëve në vendari private. Për çaj ka këshilluar për kërkojmë ne? Të vi këtu. Pse ka frikë për ballet me opozitën? Pse ka frikë për ballet me opozitën? Pse ka frikë për ballet me opozitën? Vi këtu dhe thotë, po e kam emëruar këshilltar, më ka këshilluar në këtë fushë, ka kryer këtë punë dhe ka merituar të marr lekët e taksave të shqiptarëve. Këtë po kërkon. Nuk ofendova askënd. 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 Më ka shkruar që është vendari private. Të më thotë për cilën vendari private e ka këshilluar ky zotëria këtë. Dhe duam patjetër një përgjigje. Ose të mos i dalë për Zot, frikës e Edi Ramës për të ardhe për të përballë me opozitën. Ju ka sjellë ju këtu si dele, e kujtoni se jemi gjithë dele. Edhe njëherë, Zoti Bardhi, unë jam kryetare kuvendit dhe nuk jam pjesë asnjë loje përveç përgjegjësisë dhe respektit maksimal në mbrojtjet kushtetutës dhe rregullores kuvendit. Dhe shpifjet tuaja, shpifjet tuaja dhe agendën tuaj politike të brendshme nuk mund ta ktheni në agendë kuvendit Shqipërisë sa kohë që jam unë kryetare kuvendit. Kjo është pak, por e sigurt. Është shumë e sigurt. Po zoti Çuçi, zoti Çuçi. Po shau zoti Bardhi dhe i dhash vërejtje për sharjen që bëri. Zonja kryetare, ju lutem shumë mbani rendin e seancës. Jo. Nuk mundet asnjë deputet aq më tepër një kryetar grupi parlamentar të flasë me atë gjuhë dhe të drejtohet kryetarës së kuvendit në atë mënyrë. Duke ju patronizuar dhe duke ngritur gishtin edhe duke ju akuzuar me një fjalor që vetëm etik nuk është për një kryetar grupi parlamentar. Tutem shumë dhe gjova dhe shumë. Jam me atë që u drejtove. Dhe kjo hipokrizia në këtë parlament sigurisht që ka marrë për masa që lidhen me një fakt historik, me një shkollë dhe një politike të vjetër, edhe që i ka dalë boja tashmë. Se koha ku Damir Fazliq ulej në këshillin e sigurimit dhe një këshilltar i marrë direkt nga lumi i mafis slave dhe i ulur në këshillin e sigurimit të Shqipërisë ka kaluar. Personi për cilën kryetari grupit kërkoi interpelacë është një ish zyrtar i lartë i shërbimit inteligjente, madje me gradën general i një vendi të bashkimit evropian, i cili ka udhëhequr në mënyrë profesionale procese që lidhen me luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Rumani. Tani kryeministri shqiptar e ka marrë në moment ku nuk ishte më në pozicion. Kjo është e para. E dyta, nëse akuzohet në vendin e tij për vepra ndryshme, pa diskutim, ajo është çështje e Rumanisë, jo e Shqipërisë. Në momentin që kryeministri është informuar për këtë gjë, sigurisht që nuk e ka më këshilltar, e ka larguar nga këshilltar. Dhe nuk ka krahasim
të marrësh një njeri nga llumi i mafjes slave, i cili nuk lidhet vetëm me korrupsion dhe trafikun e drogës, po lidhet edhe me një strategji anti-shqiptare në rajon, ta vendosësh në krye të Këshillit Sigurimit, nuk ka lidhje fare me historinë. Kështu që nëse duhej një gjë për të sqaruar, është thjesht një informacion, a është ky më këshilltari, kryeminist apo jo? Jo, që nga momenti që një proces ka filluar në vendin e tij, nuk është më këshilltari i tij. Kështu që ju lutem shumë, nuk do lejuar më këto lloj komunikimi, të paktën me ju si kryetare e kuvendit. Dhe ju bëj thirrje që të merrni masa qoftë edhe nga kolegët e opozitës dhe nga kolegët e majorancës, në qoftë se ka fyrje ndaj kryetarës së kuvendit, ti përjashtoni më njëherë. Faleminderit. Vazdojmë. Hedhim në votim të hapur me kartona. Jo, jemi në proces votimi, kaq. Procedura është e qartë. Përgjigjet 10 minuta kundër dhe pastaj hidhet. Mbarojmë votimin pastaj për procedurë. Pastaj procedura, hedhim në votim. Kush është pro? Kush është kundër? Atëre interpelanca nuk kërkesa miratohet. Po, pa tjetër për procedur tani, po unë do ju e që fjallën nëse nuk i referojni strikt regulores kuvendit njeni 29 për procedur. Po. Zonjë, që jeni të zhytur dhe nga sikleti nuk dinish bëni dhe harboni duke folur dokra këtu, kjo nuk është faj onë, po është përgjësie juaj dhe qeverisës tuaj. E parë, e dyta, a ju ka kush faj nga shqiptarët që kryeministri juaj futi në zyrën e shtetit luftar hysën e kartelit Sinaloa? A është çështje private a shtetërore? Ajo zyrë është private apo është zyrë e shtetit që paguhet me taksat e shqiptarëve? Dhe i dha kazino. A mos është çështje private që futi në zyrë me Konigalin e korruptoi kundër opozitës apo është çështje shtetërore? Kjo nuk është procedurë, zoti Noka. Jo, ju e hiq fjalën, nuk është procedurë. Jo, procedura është e qartë rregulloria kur flitet për procedurë. Se ke nuk je për procedur. Po si je për procedur, thashi, pse ko do shkelim regulore se do t'i edhe i bie. A i foli brënda temës, ishe një pro dhe një kunder, po, ishe brënda temës. Jo, nuk, jo, zotin o ga ulleni në vënd e konsumuat. Pa tjetër, unë nuk shpëtoj dot, po asti nuk shpëton dot. Kështu që ulleni në vënd dhe respektoni regulore në kuvëndit. Jo. Jo, nuk është procedurë, zoti Bardhi, si t'ja fjallën. Po, ma një të drejtë regulorja t'i ndërpres fjallën kur nuk është fjalla për procedurë. Mafje je vetë, edhe të rejqë vërejtjen për fyërjen. Po, ti të rejqë vërejtjen për fyërjen, edhe boltani. Jo, zonja Zhupa, keni kërkuar për procedurë? Jo, a i s'ka tash i procedurë, ka dalë jashtë procedurës. Ka dalë, jo. Jo, pra zotit nuk ka, keni dalë jashtë procedurës, nuk mund të flisni çfarë doni ju. Po ishte brënda procedurës. Po ishte për procedurë, po pa tjetër brënda procedurës, brënda neni 29 regulore së kuvëndit. Pa tjetër kemi fjallën. Pa tjetër kemi fjallën, po jo fjallën e keqë përdorur. Jo fjallën e keqë përdorur. Jo. Kërdes në e përdorur, se si përdorur.
Po pra, dhe kemi një regull që kemi rënë gjithë dakord bashk, kur merret fjala për procedur. Ju nuk jeni në atë regull, kështu që ju ndërpritet fjala ma një regulloria e kuvendit për t'ju ndërprer fjallën. Ullun i zotin Noka nuk e zauruat fjallën tuaj, e zauruat fjallën tuaj, ju lutem ullun i në vënd. Jo, po nuk foli për procedurë, zoti Bardhi. Si jeni dhe dashnori regulores dhe i kushtetutës. Nuk foli, jo, s'foli për procedurë, e zauroi kohën e vetë jashtë procedurës. Po pa tjetër, ndërkohë që e dëgjoj dhe shikoj që nuk është brënda neni 29 regulores, i ndërpres fjallën. Po më ka caktuar regulorja e kuvëndit, po pa tjetër. Dhe regulloria e kuvendit më thotë që ju heq fjalën kur nuk jeni për procedurë. Jo, absolutisht jo, s'm duket vetja ajo që s'jam. Vetja më duket ajo që jam. Zonja Zhupa. Njërë s'keni pse dili fare këtu që ndroni në vëndin tuaj dhe nuk je gjykatë si këtu që vendosë ti se ku që ndroni vërteta. Je një deputet si gjithë tjerët, je kryetari grupit parlamentar dhe ke detyrimin e përgjegjësinë më shumë se tjerët të respektosh regulorin e kuvendit. Ja, hapa mikrofonin dhe nuk e respektoj procedurën. Po e dëgjova, mërë, e dëgjova me qetësinë maksimale. E dëgjova me qetësinë maksimale dhe nuk ishte për procedurë. Atëherë kam mos i boll me fyerjet edhe me boll me fyerjet. Boll me fyerjet. Ulni në vend zoti Bardhi. Po ju sqaroj me shumë qetësi. I dhash fjalën, foli më shumë se sa 2 minuta e gjysëm, po foli më shumë se 2 minuta e gjysëm, dhe nuk ju përmbajt procedurës. Dhe në kohën që nuk i përmbajt procedurës, unë kam detyrimin të ndërpres fjallën dhe veprova eksaktësisht si që më thotë regulloria e kuvëndit. Po e kam këtë të drejtë. E kam këtë të drejtë, nuk mund të lejoj mos respektimin e regullores, ma djenenin 116 regullores kuvëndit, i një autoritetin kryetares kuvëndit të bëj dhe interpretimin e regullores. Kështu që e interpretojmë dhe regulloren, është jashtë procedurës dhe i ndërpritet fjala. Jo, nuk i japim fjallën fare, vetëm qofse të tjerët që kërkojmë për procedurë, të vazhdojnë të marim fjallën dhe dhe ata nëse nuk janë konform regulores, do t'ju ndërpritet fjallën. Zoti Sula, po, fjallën për procedurë. Faleminderit zonja kryetare. Për procedurë, pikërisht për procedurë, kërkoj urgjentisht
nga ju si kryetare e kuvendit të respektonin rregulloren e kuvendit. Për fyrjen që i bëri një koleg i majorancës me fjalë të poshtra, të pista, të ndyra e kryetarit grup parlamentar zotit Bardhi. Kjo është procedura me që ti e do si procedurë. Jo mua, jo, për mu s'ka lida i burë në fyj, po, t'kas për të. A, diri, zoti, Sula, po, unë dëgjova dhe gjithë ju dëgjuat ofendimin që zoti Bardhi bëri dhe mori vrejtje në respekt të regulorës. Zonja kryetare, vazhdoj fjale, mos i hanë minutat njerë. Ofenduat, zoti Bardhi. Mos i hanë minutat. Po. Zonja kryetare, është drejtë kujdo deputetit të kuvendit Shqipërisë, kërkoj vëmendjen tuaj, zonja kryetare. Është e drejtë e çdo deputeti të Kuvendit të Shqipërisë të bëj politik, të prodhoj politik, të flasë çfarë të dojë, por jo të fyjë dhe të ofendoj asnjëri nga kolegët e njëri tjetrit. Kam në parlament qysh nga viti 2005 edhe nuk kam bërë kur një fyrje personale apo familjes e një deputeti, një kolegi apo një kolegu. Ndërsa këtu nga ana juaj të majorancës është bërë e modus që në moment që dalin deputetet e opozitës për të folur, i ofendoni nga vendi. Pse? Për çfar po themin e më shumë se sa çfar po ndodhi sot? A do ishte e moralshme? Elisa, të lutem. O, flamur, po flasë, flamur, po të shqipi. Po nuk e të drejtë pa flasës për shkresën. Po flasë, lutëm, Elisa, po flasë. Për shkresën regulora një argumentat që ne e zauruam. Zonja kryetare, me jebë mundësi që të shprehem, po të shqipi. Po, pa tjetër. Tani, zonja kryetare, sot do t'ishte dita që të paktën të gjithë kolegët e majorancës, të cilë një pjesë të mirë, unë i respektoj maksimalisht për integritetin e tyre si njerëz, edhe profesionalisht, por edhe të ndershëm, po kurse si nuk mund të respektoj një pjesë tjetër të cilët nuk janë absolutisht të ndershëm, të cilët janë të korruptuar, të cilët drejtësia po i vjen njëri pas tjetër në bankën e drejtësisë, të cilët sot së fundi keni një ish ministër dhe që pritet përsëri ish ministër të tjerë, pritet përsëri kryetar bashkisë të tjerë, të cilët do të jenë përpara drejtësisë. Në një kohë që ju keni këtë lloj problematike dhe kur del opozita, kushdo nga opozita thot dy fjalë, denoncon me fakte dhe me prova, të cilët do duhet që të keni jepni llogari, ju dini e merrni revanshin për të fyer, për të ofenduar kolegët e opozitës. Ju e pas se çfarë ndodhi dje me një gjyqtar, me një magjistrat, të cilët e etikoi, jo e etikoi, po e zbuloi dhe vërtetoi që në bashkinë e Tiranës ekziston një grup i strukturuar kriminal. Asë kjo nuk është procedurë, zotë Sula. E ka thënë herë tjetër, që çdo ministri, çdo institucion tjetër. Asë kjo nuk është procedurë, ja ndërpres fjalën, nuk është procedurë. Zoti Noka, uluni në vend, na lejoni të vijojmë normalisht me agjendën e kuvendit, kemi një agjend shumë të ngjeshur. Jo, është ajo që thotë regulorja e kuvëndit. Ullë në vëndë, jo, mos u lutë fare, zoti Bardhi, se s'mund më lutën i të shkelë regulorën e kuvëndit. Jo, e respektova regulorën e kuvëndit, i dhash fjallën për procedurë, nuk e respektoj procedurën, i ndërpreva fjallën. Po e di se dëgjoj, po, pa tjetër. Çështje të procedurës, për çështje të procedurës jepet fjala më një herë, janë çështje të procedurës kërkesa që kanë të bëjnë me zbatimin e rregullores, kërkesa që përmbajnë propozime ose ndryshime ose plotësime të rendit ditës miratuar, kërkesat për ndërprerjen ose shtyrjen e seancës plenare ose të diskutimeve, si dhe kërkesa që kanë të bëjnë me mënyrën e marrjes vendimes ose kryerjes votimit. Kaq. Asnjë nga këto nuk ishte. 5 minuta pushim. Ka nisur me tonë tash pra kjo seancë parlamentare ditës së sotme në kuvend, ka qenë zoti Bardhi i cili ka parashtruar edhe kërkesën e tij për mocion me debat me kryeministrin Edi Rama pikërisht sa i takon edhe këshilltarit të jashtëm Florian Koldea, i cili sipas zotit Bardhi duhet të japë shpjegime kryeministrit se pse e ka pasur këshilltar të jashtëm për shkak të lidhjeve që zoti Bardhi thotë se ka me botën e krimit, ndërsa në këtë momente ne do të ndalemi pak
pikërisht tek gazetarët që kanë pyetur deputetët jashtë sallës së kuvendit sa i takon arrestimit të kolegut të tyre Ilir Beqaj dhe një shumicë e tyre kanë preferuar të heshtin. Ndjekim këtë material. Ç'është ky ngut, ç'është ky zell, ç'është kjo kënaqësi që keni për të dhënë mikrofonat për një çështje që do sqarohet në policia? Jo, në drejtën, kam parë vetëm këto lajme të para që kanë dalë dhe natyrisht që do duhet që të kemi informacion më të tepër. Ka video me pranga nduar? Ju lutem. Po video me pranga nduar nuk është apo nuk përbën argument për atë që po më pyesni. Po më pyesni për thelbin e gjës, vjedhjet fondeve bashkimit evropian. Dhe sa kohë që bëhet fjalë për vjedhjet, do duhet me pa minimalisht një informacion më të zgjeruar se ai që kanë dhënë media deri tani për të kuptuar se çka ka ndodhur realisht. Megjithatë, ju lutem, ma penalizojnë. Ju lutem. Ju lutem. Ta mbaroj? A ta mbaroj? Për te i kësaj, pa tjetër që reforma drejtësi për kjo bë, për të mbajtë përgjegjës zyrtarë që vëzhme ligjë. Naturisht, në referencë të provave dhe fakteve që janë të domosdoshme për vërtetuar një akuzë të ngritur ndaj cili do individu, pavarësisht fuqisë politike që ka apo fuqisë ekzekutive që ka. Ajo që unë duhet të them është që të sjellim në vëmendje faktin që ende nuk ka asnjë përgjegjës për 21 janar, ku janë vrarë njerëz, nuk janë vjedhur lek, ku janë vrarë njerëz. Ende nuk ka asnjë përgjegjës për Gërdecit, ku janë vrarë njerëz, jo thjesht janë vjedhur lek. Dhe natyrisht, për gjëra akoma dhe më të rënda që kanë shënuar historinë e këtij vendi. Ky është problemi që kemi sot. Pa për cilin do që abuzon me ligjin, rruga është e hapur për të ndjekur penalisht deri në moment. Po, me radhë. I rrezikon fondet? Patjetër që në momentin që ka implikime lidhur me ato që janë programe apo fonde buxhetore të Bashkimit Evropian, duhet parë shumë seriozisht gjëja me qëllim që të përmbushim ato detyrime që Bashkimi Evropian vë për paratë veta. Qoftë tek fondet e bujqësisë, qoftë edhe tek fondet e tjera të Bashkimit Evropian që përdoren gjithësisht në territorin e Republikës së Shqipërisë. Partia Socialiste do duhet mbaj përgjegjësi zoti Braçi, qoftë edhe morale për eksponentë të saj të rëndësishëm që vjen në pranë të drejtësisë. Po patjetër që Partia Socialiste do të mbajë një përgjegjësi morale, patjetër që Partia Socialiste po e mban përgjegjësinë pa më të voglin diskutim, dhe natyrisht jam i bindur që në momentin që paraqitemi para një gare elektorale, patjetër që gjithë secili do marrë kosto. Por thon këtë, do të dy ftoja që të keni vëmendje faktin që për shkak edhe të këtyre ngjarjeve, Partia Socialiste është angazhuar në një proces të thellë reformimi akoma dhe më të madh, jo vetëm brenda saj, por edhe qeverisjes, por edhe legjislacionit me qëllim që të adresojë problematikën e madhe dhe të fortë korrupsionit. Përmendët pak më herët 21 janarin apo Gërdecin, do të thotë kjo që drejtësia në këmbështrimin tuaj po ka humbur ekuilibrin? Peshoria ka humbur ekuilibrin sa kohë që në këtë vend merren jetë njerëzish dhe nuk mbahet askush përgjegjës. Përkundrazi, pjesa më e madhe janë në sallë parlamentit. Janë në shënjestër socialistët, në thonjza thoni. Jo, këtë s'dua ta them, këtë nuk dua ta them. Dua të them që drejtësia duhet të jetë gjithë përfshirëse dhe të mbajë përgjegjës. Duke nisur nga ngjarjet më të rënda që kanë shënuar historinë e këtij vendi. Dhe që jeta e njerëzve është parsore, është themelore. Jeta e njeriu s'ka drejtë ta marrë kërkush. Kërkush veç Zotit që e jep, askush tjetër. Ktu nga pushteti është marrë jeta e njerëzve, edhe për të vjedhur, edhe për të mbajtur pushtetin, dhe kur vjen muhabeti s'ka ndodhur asgjë. Është akuzuar se ka vjedhur fondet e DPS. Nuk keni asnjë koment as për këtë çështje, Zoti Marko? Ka qenë koledo juaj në ministrin e pastër. Atë do ndihmoj më. Pavestim në Zotit Beqa që dyshohet për vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian? Nuk keni asnjë koment as kur vjedhen fondet e Bashkimit Evropian? Do kem komente aty brenda, jo këtu në jashtë parlamentit. Për çfarë ishte? Si le të çka komente? Ish kolegu juaj. Zotit Marko, keni koment për Bashkimin e Zotit Beqa? Nuk pyetën politikanët për çështjet e drejtësisë. Drejtësia ka punën e vet. Asnjë koment. Edhe kur bëhet tani detyrues politik në Shkodër, nuk keni bashkëpunuar me të. Si komentoni në një kohë që akuzohet për vjedhjen e fondeve të BE-s? Nuk kam asnjë koment. Sa si drejtësia të gjënë drejtësin, kaqë.
Po ju nuk keni një koment si politikanë ju bashkëtorë. Flet drejtësia, kur flet drejtësia dhe është tjerë. Po çfarë kuvendet e bëjë zoti na? Kur flet drejtësia është tjerë. Ju lutem. A rrezikojnë këto lloj raste si zoti Beqaj që të na penalizojë me fondet e bëjë zoti na? Nuk besoj po flasi drejtësia dhe pastaj s'ka më. Po ka folur rrosun pranga. Kemi thënë që në kryetherës që nuk komentohet drejtësia. As kuraj ka qenë ish ministri juaj eksponent i lartë i Partisë Socialiste? Në hyrje të kësaj hapësire informative, ka qenë kolegu Armand Bajrami që na ka dhënë më shumë detaje sa i takon arrestimit të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, e risjellim dhe njëherë në vëmendje. Ilir Beqaj, ish-ministri i shëndetësisë, i cili është pashtu i pandehur në gjykatën e posaçme sa i takon aferës së sterilizimit, ditën e sotme është prangosur kjo për llogari të një mase tjetër sigurie. Arrest në burg dhënë në kushtet e mungesës ndajtie e kërkuar nga SPAK dhe miratuar nga gjykata e posaçme. Masa e cila është ekzekutuar është ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, ai është gjetur përgjegjës dhe janë krijuar dyshime të arsyeshme që janë përkthyer tashmë me një masë sigurie shtrënguese ndajtie, dyshime të arsyeshme për kryerjen e disa veprave penale, kjo për llogaritë një hetimi të nisur nga SPAK për korrupsion, fshehje dhe deklarim të rrem të parave, por edhe pastrim të parave. Gjitha ajo që ka e kaquar këtë herë ish ministrin e shëndetësisë në pranga, ka qenë pikrisht dyshimet e ngritura nga ana e prokurisë posaçme me abuzime të kryera nga Ilir Beqaj, por edhe vartës të tij, teksa drejtonte agjencinë SASPAK, një agjenci shtetërore për programimin strategjik dhe një agjenci e varur nga në varësi të kryeministrisë, agjenci që menaxhonte fondet e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Ajo çka ka mundur të provojë dhe të ngrejë dyshime të arsyeshme prokuroria e posaçme është fakti se zyrtarët e kësaj agjencie përfshi drejtuesin Ilir Beqaj, kanë abuzuar me fondet të Bashkimit Evropian, fondet të cilat duke prodhuar fatura shërbimesh, fatura fiktive për shërbime të pakryera, fatura që shkonin mbi 10.000 euro apo mbi 20.000 euro. Rezulton të paktën se zyrtarët e SASPAK, jo vetëm zoti Beqaj, por edhe koordinator të projekteve që mbikëqyreshin nga kjo agjenci, siç ishte Ermal Kurtulaj, për të cilin po ashtu ka një masë sigurie arrest në burg për llogaritë hetimit për cilin janë kryer veprime konkrete ditën e sotme, kishin abuzuar pra dhe kishin ngritur ndyshime nga SPAK se kishin prodhuar faktura fiktive duke lëvruar kështu dhe duke marrë fonde nga Bashkimi Evropian në mënyrë të palishme. U krijuan ndyshime se bizneset të caktuara, siç ishte edhe një restorant në një zonë shumë pranë qendrës së kryeqytetit, i cili më herët kishte qenë bashkëpronësie bashkëshortes së zotit Beqaj, por që me kalimin e kohës i kishte shitur aksionet e saj, dyshohej se zotrohej ai restorant nga Ermal Kurtulaj, lidhje afërt e zotit Beqaj, person me cilin ai kishte njohje të hershme, por njëkohësisht kishin qenë thuajse në marrëdhënie varësie shef vartës në disa institucione, përfshi jo vetëm në agjencinë SASPAK, por edhe në fondin e sigurimeve më herët apo në pozicionet më hershme që zoti Beqaj kishte mbajtur. Madje një detaj interesant është edhe fakti se automjeti, një nga automjetet që zotrohej nga Ermal Kurtulaj, i cili zotronte katër të tillë, ishte edhe një automjet me të cilin zoti Beqaj është paraqitur disa herë në prokurorinë e posaçme, rezulton dhe ngre dyshime SPAK se ky automjet, ndonse është në emër të Ermal Kurtulajt, dyshohet të jetë pasuri e fshehur e Ilir Beqajt. Ministrat dhe deputetet e Partisë Socialiste kanë surprizuar mungesën e kësaj të enjte e kryeministrin Edi Rama për 60 vjetorin e tij të lindjes. I gjithë kabineti dhe deputetët kanë shkuar në ambientet e kryeministrisë ku i kanë bërë një fest surprizë Ramës. A dy CNN ka siguruar pamjet kur ligjvënësi dhe ministrat janë duke dalë nga godina qeveritare pas festës organizuar më herët në mungesë. Edi Rama feston këtë katër korrik 60 vjetorin e lindjes. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve po zhvillohet takimi për verifikimin e vlefshmërisë së mandatit si kryetari i Bashkisë së Himarës Alfred Belerit, e ndjekim për pak çast drejt për drejt. Zgjedhjeve profesion vetë subjektin e interesuar Fred Beleri në këtë shërtim administrativ. Desha të jepja fjalën avokates për të ilustruar qëndrimin lidhur edhe me disa aspekte paraprake të shërtimit administrativ. Faleminderit.
Dakord, nuk kemi një problem me përfaqësimet, në faktin flas në cilësinë time si komisioner shtetëror, kështu që keni gjithë lirin për të prezantuar argumentet, qoftë ato ligjore apo edhe të tjera, por shpresoj të qëndrojmë më së shumti argumentet ligjore lidhe me këtë çështje. Po, ndërkohë avokate, fjala është për ju. Faleminderit, paraprakisht kam një kërkesë për të lejuar për të marrë pjesë në seancën e sot me të subjektit Dionisës Alfred Beleri, duke qenë se është pali interesuar në këtë proces. Sipas në nënit 88 të dispozitave të tjera të Kodit të Procedurave Administrative, të cilës ligji zbatueshëm në rrymtarinë e Komisionit Qendror Zgjedhor, rezulton që ky subjekt nuk është njoftuar në lidhje me fillimin e procedurës, në lidhje me veprimet hetimore që janë kryer gjatë kësaj procedure, dhe për këtë shkak bazohen në 42, 87, 88 të ligjit 44/2015 të Kodit të Procedurave Administrative të Republikës së Shqipërisë, në referim në 12 paragrafi 7 i ligjit Kodit zgjedhor të Republikës së Shqipërisë, bashkëngjitur paraqes kërkesën dhe aktin e përfaqësimit të shtetasit Dionisës Alfred Beleri, i cili kërkon të dëgjohet në këtë proces, të jepet mundësia për të njohur me aktet e procedimit dhe të dëgjohet në këtë proces, duke qenë se është subjekti interesuar drejt për së drejti në lidhje me vendimarrjen. Kërkesën e kam në shkrim. E depozitoj. Po, atëherë me sa kuptova ju kërkoni që të njoftohet shtetasi Dionisios Alfred Beleri në vendin ku është duke vuajtur dënimin, të dërgohet kopja e dosjes administrative në mënyrë që të ketë mundësinë të japi fjalën e tij, shpjegimet e tij dhe shpjegimet e tij të merren parasysh në këtë procedurë. Pasi referuar nënit 90 të Kodit procedurë administrative, nuk mund të merret një vendim përfundimtar pa u dëgjuar subjekt interesuar Dionisios Alfred Beleri sipas nënit 88 të Kodit procedurë administrative. Nga përmbajtja projekt vendimit i cili është publikuar në faqin e KQZ-s, rezulton që janë kryer disa veprime hetimore administrative nga anë e KQZ-s, pra që ka filluar një procedurë administrative, që me fillimin e një procedurë administrative duhet të njoftojë subjekti që po fillon një procedurë administrative në mënyrë që t'i lihej mundësia të paraqeste dhe ai argumentet e tij gjatë procedurës administrative. Në fazën që jemi, rezulton të jetë përmbyllur procedura administrative pa ju dhënë mundësia jo vetëm që të njihet me faktin që është filluar një procedurë administrative, por dhe të japi mendimin e tij në lidhje me procedurën, sepse mund të ketë argumenta shtesë, mund të ketë prova, është në disponibilitetin e tij të shprehet në lidhje me këtë procedurë e cila fillon me emrin e tij dhe përfundon me emrin e tij. Kjo është kërkesa ime procedurale. Pastaj në lidhje me vazhdimin e procedurës. Jo, dakord, e kuptova kërkesën tuaj shumë mirë. Me pak fjalë ju një duke thënë që subjekti dhe deklaruës të themi ose personi interesuar drejt për së drejti për këtë çështje nuk ka marë njoftim dhe nuk ka dini për fillim e kësaj procedure administrative. Paraprakisht duhet të sqaroj që kjo procedure administrative nuk ka përfunduar. Ne jemi në shqyrtim, jemi në proces administrativ. Dhe për këtë arsye kemi ftuar palët për të dhënë kontributet e tyre dhe argumentet e tyre në këtë proces administrativ. Po tek sa pyetja që kam unë, juve e përfaqësoni apo nuk e përfaqësoni? Nëse nuk e përfaqësoni, zotin Beleri, është një çështje tjetër. Nëse keni ardhur këtu si përfaqësuese e zotit Beleri, mendoj që i keni të gjitha tagrat, nëse ja u ka dhënë këto tagra për ta përfaqësuar në këtë procedurë administrative. Nëse kërkoni që te asaj që ju i keni të gjitha tagrat, doni që edhe ai të thotë diçka? Faleminderit, unë i kam tagrat për të nënshkruar akte sipas aktit të përfaqësimit që kam dorëzuar i datës së djeshme. Por njoftimi i KQZ-s është bërë në faqen publike të saj ditën e djeshme mbasdite. Dhe afati nga dje deri më sot ka qenë shumë i shkurtër për zotin Beleri për të njohur, përveç se nuk janë komunikuar asnjë akt atij personalisht. Unë kam tagra për ta përfaqësuar, por nuk kam tagra për të thënë fjalën e tij të fundit. Ajo është ekskluziviteti i tij. Unë kam tagra për të nënshkruar akte, për ta përfaqësuar sipas aktit të përfaqësimit përpara çdo organi administrativ, por në kushtet që jemi aktualisht, afati 24 orë i lënë nga KQZ-ja është shumë i shkurtër dhe nuk parashikohet në ndonjë dispozit të Kodit procedura administrative apo në të Kodit zgjedhor, një afat kaq i shkurtër për të dhënë mundësi subjektit emri të cilit është nga fillimi deri në fund të procedurës që të njihet me procesin
dhe t'i jap mendimin e tij. Unë kam patur mundësi të konsultohem me klientin në kushtet kur afati ishte vetëm 24 orë, nga dje për sot, dhe sot duhet të paraqiteshin përpara KQZ-s. Dhe do të ishte për një hetim të plot, të jepim mundësia të njoftohemi me shkres në IEVP-n ku ndodhet, dhe të jepet mundësia në rast se do të paraqitet personalisht apo jo përpara KQZ-s. Të shprehë mendimin e tij. Mirë, dakord, kuptova që ju e keni pagën e profesimit jo të plot nga Zoti Beleri. Do të pranojmë këtë me qëllim që mua të më jepet e drejta për të pranuar kërkesën tuaj që Zoti Beleri të dëgjohet. Nëse do të pranojmë këtë, shkojmë tek e dyta. Se ndryshe nuk Zoti Beleri kërkon që të njoftohet. Ajo çfarë jeni njoftuar, çfarë është bërë dje publike, nuk ka bëjë, është thjesht pjesë e një veprimtarie të brendshme administrative të administratës Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila ka vlerësuar që në shqyrtimin e kësaj çështje, komisionerit i rekomandohet që të marrë këtë vendim. Por nuk ka shqyrtim administrativ. Shqyrtimi administrativ fillon tani. Por nuk ka rëndësi, nëse ju kërkoni që ai të jetë prezente, mendoni që duhet të jetë prezent, nuk ka asnjë problemi, ne e shtym, nuk kemi ndonjë lloj problemi. Unë kërkoj të respektohet e drejta e tij për të njoftuar. Për të njoftuar, në njoftimet i kemi dërguar ditë më përpara, ai ka dhënë për seancën, për procesin administrativ që zhvillohet kundaj tij. Në dijenin time në EVP në Fier nuk është dërguar asnjë shkresë. Po nuk e kemi marrë dhënë. Nga televizori. Po. Po keni komunikuar gjatë kësaj periudhe me pasi marrë dhënë nga televizori, vajta marrë prokur dhe në, më ka njoftuar që nuk ka njoftim për seancën e sotme. Nuk ka njoftim për seancën e sotme apo për atë që u publikua dje, se tash për as për atë që është publikuar dje, as për procedurën që është ndjekur deri tani, konkretisht nuk është njoftuar asnjë akt, asnjë vendim nga KQZ-ja që ka filluar kjo procedurë administrative. Në qoftë se ka në një njoftim administruar për jush, që në IEVP-n Fier ka shkuar një njoftim nga ana e KQZ-s për fillimin e kësaj procedure, atyre unë nuk jam e informuar. Por mua kaq më ka informuar Zoti Beleri që në IEVP-n ku ai ndodhet, nuk është dërguar asnjë akt nga KQZ-ja si për fillimin e procedurës administrative dhe për projekt vendimin e sotëm, i cili bazohet në 90, që është përfundimi i procedurës administrative. Nëse jo, sjarë edhe një që nuk ka përfunduar, nuk ka filluar fare, nuk e kemi marrë vendimin për këtë çështje, nuk ka përfunduar procesi administrativ. Dhe kjo është e qartë. Po, Zoti Saljani. Me gjithë dhe, përse e përket sa kërkese, do të thoja që aktet formalisht janë njoftuar prej disa ditësh subjekteve politike, si në rrasin në kretë partinë socialiste, por në njerin një email është edhe kolegu Kaso, i cili ka marrë njoftim që më përfajson koalicionin, atë që ka vetë parashtroj, përfajson dhe kandidatin. Si dhe njoftimi i bërë publik. Pra nga në formale, unë e gjukoj që ju si KQZ e keni ushtruar të drejtën të informimit dhe ka pasur mundësi në përmjet partijës që i ka propozuar koalicionit, se e subjekti, si dhe di e shmarë njoftimi edhe nga kandidati. Si dhe njoftimi është publik. Tani se të bëhen kërkesa të fita që a i dvi këtu të sqaroj procesin, unë besoj që avokati është këtu, përfaqësuesi i koalicionit që ka firmosur për të kandiduar është këtu, vazhdim seancën dhe të nuk ka asnjë shkak për shtyrje. Njoftimi është si që ka procedura, me njoftim publik dhe vet organi Partia Demokratike është njoftuar për këtë mbledhje sotëm para 3 ditësh, 4 ditësh ka ardhur njoftim. Zonja thotë që nuk ka njoftim para drejt për drejtë interesuar. Ky është pretendimi që thotë avokatja në ato tagra që ka për të thënë sa tha, sepse na deklaroi që nuk e ka tagrin e plot që sot ta përfaqësoi Zotin Beleri me të gjitha të drejtat e veta. E kemi Partinë Demokratike që e ka propozuar Zotin Beleri. Në qoftë se dhe Partia Demokratike thotë që nuk ka komunikim me kandidatin e saj, atëherë hajde të diskutojmë, unë nuk e shikoj këtë problem procedural për të shtuar mbledhjen. Në qoftë se këtu nuk do ishte njoftuar Partia Demokratike, atëherë ishte për ballfaqe të mos njoftimit.
vetë Zoti Beleri, se nuk, këtu nuk po bëjmë gjyqin e Zot e qytetarit Beleri. Ishte, jam shumë dakord. Këtu po bëjmë seancë publike për kandidatin e koalicionit bashkëfitojmë Zotin Beleri. Për cilët është pjesë Zoti Kacoj, cili ka marrë njoftim rregullisht. Në qoftë se do ishin procedurë administrative personale, atë jam dakord me avokatin që çështja mund të shtyhet. Por sot po diskutojmë kandidatin e koalicionit bashkëfitojmë, i cili përfaqësohet nga koalicioni dhe e ka këtë të dhe njoftimi është i mundshëm. Pra njoftimi thuhet kur s'ka mundësi njoftimi. Atëherë subjekti ka marrë njoftim. Njoftimi është bërë publik. Vetë avokatja thotë është marrë njoftim, atëherë ne mundet të vinë në dispozicion avokatët në jakt që e të vazhdojë seanca, por unë them ne do të vazhdojmë seancën. Faleminderit. Me gjitha të ka një dalin dhe mjetë qfarë përfajsus të partive politike prezentojnë me argumentet e tyre në lidhe me një çështje që shqyrtohet në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, me atë çfarë pal apo subjekti interesuar drejt për së drejti prezantojnë me një procedurë administrative në rastin konkret. Dhe gjithë diskutimi këtu është nëse sëmënjë avokate e përfajson apo nuk e përfajson Zotin Beleri, dhe dyta nëse Zotin Beleri ka marë apo nuk ka marë një oftim për këtë procedurë. Këto janë dy çështjet. Në ajo që fa prezentojë avokatja, unë kuptova që ajo nuk e ka tagrin ose nuk dëshiron ta përfajsoj në të gjithë të drejtën e vetë Zotin Beleri. Ngele të verifikojmë nëse ka njoftim për këtë Zoti Beleri. Për gjithsesi, me pak të aktin e përfaqësimit. Ka një ngërç se duket në këtë seancë, pasi e shtron dy pyetje Zoti Lirian Telibashi, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëse avokatja që është në sallë do ta përfaqësoj apo jo Zotin Beleri lidhur me të gjitha ato çfarë do diskutohen gjatë ditës së sotme për mandatin e tij si kryetari i zgjedhur në Bashkinë e Himarës. Dhe sigurisht pyetja e dytë është nëse është njoftuar apo jo është vënë në djeni Zoti Beleri për ato çfarë po ndodh sot në këtë seancë. Kanë mbaruar edhe 5 minutat e pushimit në seancën plenare të dhëna këto nga kryetaria e kuvendit Indita Nikolla. Pas debateve të shumta rikthehemi sërish në seancën plenare. Zonjën Albana Koçiu, njëra shkërkesë për interpelancë urgjente depozituar nga një grup deputetësh Partisë Demokratike dhe tjetra është interpelancë e zakonshme. Të dyja interpelancat kanë të njëjtin objekt, i cili lidhet me ngjarjet e ndodhura në Spitalin Onkologjik. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve me datë 26/6/2024 në bazë të nenit 89.2 rregullores kuvendit, sipas të cilit përcaktohet se kryetari i kuvendit pas këshillimit në konferencën e kryetarëve mund të vendosë që pyetjet, interpelancat ose mocionet që lidhen me çështje të njëjta ose të ngjashme me njëra tjetrën të grupohen së bashku dhe të shqyrtohen një herësh, dhe u vendosë që të dy këto interpelanca të bashkohen dhe të shqyrtohen së bashku në seancën e sotme plenare. Prezantimi interpelancës do të bëhet nga zonja Zheni Gjergji, si përfaqësuese e grupit të deputetëve që kanë kërkuar këtë interpelancë. Keni drejtën për parashtruar kërkesën deri në 7 minuta, zonja Gjergji. Të nderuar qytetar, gjatë kësaj jave, secili nga ju e ka kuptuar se imazhi i shëndetësisë falas së Edi Ramës ra u shkërmoq. Shëndetësia falas u mund nga kanceri pikërisht aty ku luftohet kanceri, te korridoret dhe dhomat e onkologjikut. Ironikisht, dha shpirt nga metastaza që ka mbërthyer gjithë sistemin shëndetësor korrupsioni. Pas autopsisë së shëndetësisë falas, të gjithë e pam shkakun e së keqes. Ishte korrupsioni qeveritar, i ministrave dhe ish ministrave, i drejtorve dhe ish drejtorve, i koordinatorve patronazhist, e në fund i disa mjekve
bluzën e bardhë të cilve e ndot shpesh propaganda politike për të zhvendosur vëmendjen nga qytetare nga e vërteta e këtij dështimi. Po këtë javë, ne të gjithë morëm edhe një konfirmim më të rëndë, se përgjegjësit kryesor të kësaj gjendje, ku është shëndetësia, kryeministri dhe ministria e shëndetësisë nuk kanë as pak ndërmend të reflektojnë, nuk kanë një plan, nuk kanë një zgjidhje për këtë gangren. Shëndetësia, falas e Edi Ramës, mbeti utopi për shqiptarët dhe realitet për oligarkët e shëndetësisë që në këto 11 vite mbushën xhepat, u majmën në kurisë të shëndetit dhe jetës së çdo shqiptari. Nuk e kuptoj pse dukuria onkologjik ju çuditi juve kolegë, pse ju revoltoi kaq shumë. Ju keni shumë vite, të paktën në këto 3 vitet e fundit që dëgjoni këtu, në këtë foltore, se korrupsioni qeveritar në shëndetësi është galopant, se mungesat e vazhdueshme të ilaçeve janë kthyer në normalitet, që pajisjet mjekësore herë punojnë e herë nuk punojnë, që laboratorët në poliklinikat e spitaleve rajonal pas datës 15 e mbyllin aktivitetin e tyre e njerëzit nuk marrin shërbim, që urgjenca polivalente QSU-s ka që prej shkurtit të këtij viti që nuk jep shërbim të plot për shkak të një zjarri, me shkaqe ende të pasbardhura nga drejtësia, që lista e barnave të rimbursueshme ka 2 vite që nuk publikohet e mbi 4 vite që nuk shtohet me asnjë medikament të ri, që mjekët dhe infermierët po largohen masivisht nga vendi dhe nga sistemi, që kontrabanda ilaçeve ka luzuar sidomos të kohën e Covidut, e që ky treg sot dominohet nga interesat e ministrave si Ilir Beqa dit-nat. Ju kolegë, i keni lexuar statistikat e Bankës Botërore që shqiptarët paguajnë 60% nga xhepi i tyre për trajtim dhe medikamente, por prap nuk reagoni kur të dhënat u lërasin. Ju i dini të gjitha këto, por nuk ngrini zërin. Ju ulërisni këtu vetëm kur ju preket Edi Rama, pushteti dhe imazhi i tij siç bëhet në fillim të kësaj seance. Shqipëria është vendi me buxhetin më të ulët për shëndetësinë, krahasuar jo vetëm me vendet europiane, por edhe me vendet e rajonit. Shëndetësia mbetet sektori më i nënfinancuar në këto 11 vite i qeverisë Rama me 2.9 dhe në 3.2% të GDP-së, shumë larg premtimeve të rilindjes në 2013-ën për financim 5% të GDP-së. Por edhe këtë buxhetim të ulët të sektorit të shëndetësisë nuk e përdoret për qytetarët dhe nevojat e tyre direkte, për shërbime që ndikojnë drejt për drejt në jetën e tyre, por e ndatë me lukulin e oligarkëve, me Vilma Nushin e Çekap, me Kloda Lajbeun e hemodializës, me Karathanon e laboratorve dhe me Rapan e sterilizimit. Njerëzit nuk gjejnë ilaçe në ditën më të vështirë të tyre, por miq tuaj, miq e kryeministrit, i marrin në kohë dhe çdo muaj milionat e koncensioneve edhe për aktivitet të pakryer. Këto fakte tregojnë si sa pak vlen shëndeti i njeriut në këtë vend, sa pak prioritet ka për ju. Skandali ke onkologjiku nuk duhet të ishte shkaku që ju, zonja ministre dhe qeveria juaj, të kuptoni që sistemi juaj shëndetësor ka dështuar plotësisht, pasi është përdorur e keq përdorur për interesat të ngushta në dëmë të jetës së njerëzve. Ndaj sot ju kemi thirur në këtë interpelancë urgjente për të na sqaruar sa a kishit dijeni ju se çfarë po ndodhte në onkologjik, që pacientët duhet të presin me javë e muaj për të marrë shërbim, për të bërë skaner e rezonancë, për të marrë ilaçet e kimioterapisë që shumë shpesh mungojnë, apo për të marrë trajtimin me radioterapi. Edhe tani që ne flasim, medikamenti irinotecan është në mungesë të plotë në shërbimin onkologjik. Si jam këtu për t'ju zënë ngushtë politikisht, se asë nuk dua e asë nuk është rasti. Flisni për këta njerëz, për këto jetë të cilët përballen me vështirësi pa numërta në spitalin onkologjik. Çfarë roli kanë koordinatorët, shpikje e ish ministres Manastiriu në sistemin shëndetësor? Kush u ka dhënë atyre atë autoritet, atë detyrë të caktimit të datës së vizitës, të orientimit të mjekëve të preferuar, të klinika private, shantazhimit të personelit mjekësor, të trafikut të influencës që ushtrojnë, pasi në asnjë vend tjetër europian, ky rol, ky koordinator
pa arsim profesional, pa etik profesionale mjekësore, nuk njihet si komtep. I keni mbushur spitalet, poliklinikat, shërbimet me koordinator patronazhis, për të kontroluar në çdo qelizë sistemin e për ta përdorur atë në interesin tuaj sa herë vjen koha e zgjedhjeve. Zonja ministre, ju mund të shiheni pas faktit se keni pak muaj që drejtoni Ministrinë e Shëndetësisë, por harroni që për aq kohë sa keni marrë këtë detyrë, përgjegjësitë për llogaridhënie para qytetarëve nuk mund të maten me kohë. Ju jeni po aq përgjegjëse, e keni po aq përgjegjësi sa dhe ish para ardhë situar të Ministrisë së Shëndetësisë që të zbatonit ligjin duke ndërmarrë të gjitha veprimet për të parandaluar apo për të vepruar në kohë për t'i dhënë fund abuzimeve jo vetëm të spitali onkologjik. Nuk ishte vetëm zëri opozitës me denoncime për abuzime e korrupsion galopant në çdo sektor të shëndetësisë, por ishin me 10 raste në vit të denoncuara nga mediat investigative, ato media që kryeministri juaj vazhdon t'i quaj lum, pa jo skuqur faqja, sepse në fakt lufta juaj nuk është me abuzuesit, me të korruptuarit, me shkelësit e ligjit. Faktet kanë treguar se lufta juaj është me ata që thonë të vërtetën, me qytetarët që ju kërkojnë llogari për keq qeverisje në shëndetësi, me pacientë që ngrejnë zërin për të kërkuar trajtim shëndetësor dinjitoz sipas nevojës së protokollit mjekësor. Po aq të vërteta ju ka përplasur para syve dhe kontrolli i lartë i shtetit, raportet e njëpasnjëshme, të cilat ngrejnë alarmin mbi mungesën e medikamenteve të domosdoshme, për shkak të papërgjegjshmërisë të komunikimit midis QSO-s dhe spitalit onkologjik, për mjekime të skaduara për të cilat nuk zbatohej rregulloria e azgjetësimit dhe evidentimit të tyre, për mungesë trajtimi me kimioterapi, për mungesën e funksionimit të ortovoltazhit dhe braktiterapisë, e së fundi për mosvënien në punë të aparaturës së kobaltit si një dëshmi se jeta vlen shumë pak. Ndaj është pak të thuash që këto janë përgjegjësie drejt për drejtë juaja si titullare e një pasionshme Ministrisë së Shëndetësisë që keni bërë veshin e shurdhur, duke mos ndërmarr asnjë hap, duke mos pranuar të zbatoni asnjë rekomandim për të ndryshuar situatën tek spitali onkologjik. Ndaj dhe sot, zonja ministre, unë pres për jush që të pranoni me dignitet përgjegjësitë tuaja të drejtë për drejta dhe të distancoheni duke ndërluar veprimet e shefit tuaj dhe të ish tutullarëve të ministrisë që ju drejtoni sot, Manasteliu e Beqaj, për të cilët drejtësia do të duhet t'i marrë pa humbur kohë, si të pandehur për skandalin e spitalit onkologjik në rast të parë dhe duke i vijuar me të gjitha aferat e tjera në shëndetësi. Me lajmin e sotëm, shpresojmë se ka shenja që drejtësia, do të ketë. Krimet në shëndetësi kanë emër, janë të rënda, e përgjegjësia për aligjit e autorëve duhet të jetë e madhe. Faleminderit. Zonja ministre, fjala për ju. E nderuar kryetare, të nderuar deputet, kërkues të kësaj interpelance të posaçme. Ka 20 minuta, ministri. Të nderuar qytetar, do të përpiqem të sqaroj përmbledhtasi gjithçka në lidhje me këtë ngjarje, për të cilën jemi pozicionuar qartazi qoftë politikisht, por edhe nëpërmjet akteve dhe vendimeve të marra. Së pari dua të sjell në vëmendje reagimin dhe qëndrimin në tërsi të qeverisë dhe në veçanti të kryeministrit, i cili duke vlerësuar posaçërisht këtë ngjarje u angazhua për të qartësuar pozicionin institucional që kemi ndaj çdo fenomeni që bie ndesh me qasjen tonë, të cilën unë do ta përkufizoja me devizën punë dhe nder. Pikërisht këtë devizë që e gjeti të mishëruar në mënyrën se si përpiqemi të qeverisim sa më mirë dhe me përkushtim, më bënd të ndjem e nderuar që kontribuoj në këtë kabinet qeveritar që nuk i shmanget përgjegjësive apo sfidave të çfarëdo lloj niveli qofshin ato. Ne jemi ata që marrim përgjegjësitë dhe përballemi me to duke mos i shmangur apo mbuluar ato. Sikurse ka ndodhur në të shkuarën, mundësi kjo, reminiscencat e së cilës janë ende të ekspozuara qartazi dhe në skandalin që ndodhi me një grup individësh që kanë thyer çdo element njerëzor e profesional në spitalin onkologjik. Në këtë qeverisje faj ka emër, ka fytyrë dhe jo përgjithësime. Ne kemi vendosur një standard i cili është i vetmi që aplikohet dhe është i barabartë dhe i njëjtë për të gjithë.
Kushdo që provohet fajtor nuk ka më punë me këtë qeveri as me familjen politike. Ky standard vlen edhe për mjekët e vendosur nën akuzë. Secili prej tyre duhet të përgjigjet për çdo veprim të kryer në vlerësimin tim personal, individual, institucional që përfaqësoj dhe pa diskutim dhe të qeverisë gjithashtu përbën fajt të rënd e të patolerueshëm në nivelet e një krimi që hyn në veprat kriminale. Sigurisht dukshëm standardi se si ne kemi transformuar mendsinë e përgjegjësisë ndaj angazhimeve, detyrimeve publike në çdo aspekt, nuk do të kishin kuptim pa implementimin e reformës në drejtësi, e cila bën dhe ndarjen e qartë mes përgjegjësisë për të qeverisur, për të qeverisur dhe për të distancuar e ndëshkuar çdo akt të papërgjegjshëm i kryer me ose pa vetëdije. Në lidhje me zullumin që doli në dritë në spitalin onkologjik, dua të theksoj se Ministria e Shëndetësisë, që në momentin e parë në të cilin u mësua lajmi për zbulimet paraprake të prokurorisë dhe të gjykatës, reagoi menjëherë dhe bëri thirrjen publike për të zbardhur deri në fund ngjarjen. Dhe që rastin të përsërisë sërish këtu nga kjo foltore, të njëjtin qëndrim, edhe sot për të inkurajuar organet e drejtësisë të hetojnë me zero tolerancë dhe të nxjerrin përpara përgjegjësisë ligjore çdo individ që është implikuar dhe ka abuzuar me misionin e shenjtë të mjekut në dëm të shëndetit të qytetarëve me pasojë edhe zhvatje për ta. Por ndërsa shpreh këtë qëndrim të prerë për ata abuzues, dal, jam dhe do të jem gjithmonë në krah dhe në mbrojtje të çdo antari të trupës spitalore të qendrës spitalore universitare Nën Tereza dhe jo vetëm, që profesionin e ka të shenjtë dhe bluzën e bardhë të panjollosur as nga korrupsioni dhe as nga korruptimi politik. Tentativa për ta politizuar ngjarjen, për ta futur në një ndasi dhe një diversion mes mjekësh dhe trupës drejtuese të shëndetësisë, është një akt i shëmtuar, por për më tepër do të rezultojë dhe një akt i dështuar. Ju jeni në të drejtën tuaj që të përdorni për kapital politik jo vetëm shëndetin, por dhe vdekjen, por kjo është një çështje zgjedhjeje. Der nuk ju bën dhe të lexueshëm në hipokrizin tuaj për t'i qarë hallin njerëzve. Në fakt, jeni ju për t'i qarë hallin, se jeni katandisur të improvizoni politikisht çfarë ju sjell rastësia. Thënë kjo, më duhet të theksoj se gjatë këtyre viteve të qeverisjes së Partisë Socialiste, na është dashur shumë punë për të rikthyer në vend dinjitetin e mjekut, statusin e tij të nëpërkëmbur. Sot mjekët dhe infermierët janë ndër kategoritë më të mirë paguara dhe më mirë të pajisura me mjetet e nevojshme për të kryer detyrën e tyre. A është ky maksimumi? Sigurisht që jo. A do të vazhdojmë të përmirësojmë kushtet e tyre? Patjetër dhe absolutisht që po. A do të thotë kjo që ata të kompensojnë pretendimet e tyre me rishfet dhe mënyra abuzive? Kategorikisht që jo. Dua t'ju bëj me dije se gjatë këtyre ditëve kemi punuar intensivisht për disa ndërhyrje të shpejta dhe kuptim plota në ligjin për urdhrin e mjekëve në Republikën e Shqipërisë, i cili rregullon veprimtarinë e profesionistëve të shëndetësisë dhe përcakton parime dhe standarde të qarta për aktivitetin e bluzave të bardha. Prandaj kemi vendosur se, së pari, hapja apo puna në një klinikë private për mjekët e sektorit publik do të vazhdojë deri në momentin kur Spitali Përkatës do të përfundojë procesin e autonomisë spitalore dhe me marrjen e autonomisë kjo do të jetë rrepsisht e ndaluar. Mjekët e punësuar në sektorin publik që kanë hapur apo punojnë në klinika private, si dhe ata që do duan të bëjnë këtë gjë më tej e tutje, duhet të marrin një autorizim apo një leje nga titullari i spitalit ku ata janë të punësuar. Për të shmangur konfliktin e interesit, ky autorizim duhet të konfirmohet edhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe do të publikohet në një regjistër publik digital. Së dyti, do të ndalohet ligjërisht që një mjek të ndjekë të njëjtët pacient në klinikën private që ka hapur vetë apo punon aty. Një mjek i cili ndjek pacientët në klinikat shtetërore është në konflikt të hapur interesin nëse kërkon që po këta pacient të vinë në klinikat private që kanë hapur vetë apo që punojnë aty. Kjo është një praktikë e toleruar për gjatë gjithë këtyre viteve pas ndryshimit të sistemit,
dhe e zgjatur nga fakti se vetëm kjo shumicë qeverisës e vendosi të ndërmarrë reformën rrinjësore të autonomisë spitalore, e cila dihet botërisht se kërkon disa vite dhe në kushtet e vendeve shumë normale, se sa kushtet skandaloze të shëndetësisë dhe spitaleve deri përpara 10 vjetësh. Fatmirësisht, sot jemi në hapin e fundit dhe kemi aktualisht në Fier memorialin spitalin e parë me autonomi. Së shpejti, qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe 12 spitale të tjera do të marrin autonominë plot në përfundim dhe në plotësim të kushteve të mbetura. Por me gjitha të, masat për ndarjen e mjekut nga pacienti në spitalin publik, nga mjeku dhe pacienti në spitalin privat, do të meren me njëherë. E treta, kemi propozuar që mjekët të cilët kanë hapur dhe ose punojnë në klinika private nuk do të mund të mbajnë asnjë funksion drejtues të asnjë niveli në spitalet publike apo në Universitetin e Mjekësisë. Një drejtues në këto struktura duhet i dedikohet plotësisht administrimit dhe aktivitetit në strukturën ku i është dhënë një përgjegjësi drejtimi. Historia e transferimit të pacientëve në klinika privata nga drejtuesit e shërbimit publik do të mbarojë një herë për gjithmonë sapo të miratohen këto ndryshime ligjore. Dhe e katërta, do të thjeshtojmë në këtë ligj dhe procedimin disiplinor. Aktualisht procedimi disiplinor është kompleks me komisione disiplinore rajonale, qendrore, ankime administrative dhe më pas ato gjyqësore. Kemi propozuar të krijohet një komision i vetëm shtetëror me 5 anëtar dhe një komision apelimi. Natyrisht, të gjithë ndërhyrje të menjëhershme kërkojnë dhe ndryshim të masave disiplinore ekzistuese. Prandaj dhe masa disiplinore aktuale do të shpërsojnë ligjërisht si pjesë e kësaj pakete ndërhyrjesh. Nëse dëshironi jam e gatshme t'ju jap dhe shpjegimet pik për pik për gjithë masat e propozuara në vijim për të bërë automatikisht ndëshkimi në gjithë rastet e mundshme korruptive, por pa shpenzuar të gjithë kohën për këtë interpelancë, duke lexuar gjithë listën e gjatë të ndryshimeve të propozuara, më lejoni dhe një herë më shumë të shpreh solidaritetin me të gjithë qytetarët, me të drejtë të tronditur dhe të indinjuar, njësoj si dhe unë vetë, nga zullumi i zbuluar në spitalin onkologjik, dhe të siguroj ata në emrin tim personal dhe të qeverisë se kjo ngjarje e rëndë do të shërbejë si një mësim i patçmuar për të ndërtuar më tutje një shërbim shëndetësor të denjë për Shqipërinë Europiane. Ritheksoj, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me transparencë mbështet hetimet e nisura, si dhe pëndërmerë dhe do të ndërmarë të gjithë hapat e nevojshëm për të ndryshuar kornizën ligjore dhe vendosur meritokraci të plotë në sistemin tonë shëndetësor. Nga ana tjetër dua të përsëris përballë kësaj kryqëzate politike se rasti onkologjikut nuk mundet kurse si që të zhbëj punët e jashtëzakonshme që janë kryer në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe në të gjithë sistemin tonë shëndetësor. Vetëm në QSUT janë realizuar mbi 100 milion euro investime në këto vite dhe është bërë mundur që spitali onkologjik të jetë shumë më mirë i mirë pajisur dhe i mirë furnizuar me barna se më parë. Buxheti ynë për kimioterapinë është katërfishuar, duke minimizuar në maksimum rastet e vonesave apo pamundësitë për të ofruar kurim në spitalet publike. Gjithashtu, akseleratorët linear kanë bërë diçka të jashtëzakonshme, kanë shkurtuar listën e pritjes për marrjen e trajtimit me radioterapi nga 3 muaj që ka qenë përpara në 2 deri në 3 javë, që është dhe periudha optimale e rekomanduar dhe që është një kohë pritje më e shkurtër se mesatarja europiane. 350.000 shërbime ambulatore në 365 ditë të vitit. 350.000 shërbime ambulatore janë bërë në QSUT nga 100.000 që bëheshin ashtu si bëheshin e me ato kushte që bëheshin mes kaosit dhe mes gjithë mangësive të mëdha që ju i dini më mirë se unë deri dekadën e mëparshme. Në këtë qendër spitalore janë kryer 1.8 milion analiza laboratorike të certifikuara me standarde të cilësisë lartë dhe me një gamë analizash të dyfishuar. Reparti ditor në onkologjik dhe investimet në depon qendrore të Barnave kanë ofruar një standard të ri për qytetarët që kryejnë seanca kemioterapie, si dhe ka garantuar përgatitjen e medikamenteve pranë kapave apo aparaturave të specializuara dhe jo në mënyrë manuale siç kryej disa vite më parë.
Gjithashtu janë shtuar punktet e kemioterapis në spitalet rajonale të Durrësit, të Elbasanit, të Fierit, të Beratit, të Lezhës, të Shkodrës, duke synuar një shërbim më afër pacientve me diagnoza malinje. Mëtej, në spitali i ri pediatrik, urgjenca e re pediatrike, qendra e konsultave ambulatore, spitali i ri i sëmundjeve të brëndshme, spitali i ri infektiv, shërbimi i ri i urgjencës, kardiokirurgia plotësisht e rinovuar, maternitetet e reja, janë vetëm disa nga spitalet e rinovuara plotësisht në Tiranë. Atyre u bashkohen pa diskutim dhe 25 spitalet të tjera rajonale dhe bashkjake, si dhe pothuajse 400 qendra shëndetësore që janë nxjerrë nga rënimi i plot duke u shëndruar në qendra efikase që ofrojnë shërbim në të gjithë territorin. Dua të ndalem pak dhe tek programet tona parandaluese që kanë rezultuar të suksesshme për depistimin apo identifikimin e hershëm të tumoreve të gjirit, qafës mitrës, por jo vetëm. Kjo ka sjellë një ndryshim pozitiv duke rritur numrin e tumoreve të diagnostikuara në stadet të hershme dhe rrjedhimisht është edhe numrin e tumoreve të kuruara plotësisht. Lufta me një sëmundje të tmerrshme si kanceri është një luftë që asnjë shtet në botë nuk mund ta fitojë plotësisht. Për fat të keq, edhe në Shqipëri, ashtu si dhe në botë, në përputhje me trendin global, sëmundjet tumoriale janë arsyeja e dytë më e madhe e vdekshmërisë. Megjithatë, siç e thash dhe më lart, ato shifra zyrtare që ju i përdorni vetëm kur ju intereson, tregojnë se vit pas viti kemi një rënje të mortalitetit që përkthehet me qindra jetë të shpëtuara. Janë me qindra qytetarë në vit që në kushtet e mëparshme të shëndetësisë shqiptare sot nuk do të ishin mes nesh. Si është bërë mundur kjo? Fal investimeve rekord, fal rritjes së mbulimit universal, fal ofrimit të trajtimit të këtij shërbimi jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë spitalet e tjera të mëdha të vendit, fal blerjes së pajisjeve moderne dhe sigurimit të barnave jetë shpëtuese. Është bërë mundur gjithashtu fal mjekëve, e këtu nuk flas për ata mjek të vendosur në akuz, por për armatën e madhe të mjekëve të bluzave të bardha, për më shumë se 20.000 bluza të bardha mbi të cilat sot tentohet fatkeqësisht të hidhet baltë. Të gjitha këto janë bërë me paratë e qytetarëve, patjetër, ndaj ne nuk kërkojmë as merit dhe as medalje, por është e papranueshme që të gjithë këto punë të mira të bëhen pjesë e baltës dhe e lojës politike. 10 vjet më parë, për një infarkt kishe vetëm 2 zgjidhje, spitalin privat apo botën e përtejme. Sot, shërbimi urgjencës kardiake ofrohet tërsisht në spitalin publik, jo vetëm në QSUT, por dhe në qendrë spitalore e rajonale Shefqet Ndroshi, spitalin rajonal të Shkodrës, spitalin memorial të Fierit, duke përmbushur kështu të gjithë nevojat që kanë qytetarët afër vendbanimit. 10 vjet më parë për të bërë një skaner, zgjidhja vetme ishte private ose të vije në Tiranë. Sot ky shërbim diagnostikus ofrohet në 11 spitale rajonale dhe në spitalet bashkiake në Lushnjë dhe Sarandë. 10 vjet më parë të smurët me hemodializ duhet të zgjidhin midis udhëtimit çdo 2 ditë në Tiranë ose vdekjes. Sot ky shërbim ofrohet në të gjithë qytetet e mëdha afër vendbanimit. Dje kryeshin operacione me instrumenta të viteve 70 dhe për shkak të sterilizimit të munguar, infeksionet ishin problem jashtëzakonisht i madh. Sot operacionet dhe trajtimet kryen me të njëjtat instrumenta dhe aparatura si kudo në botë. E kështu, rradha dhe lista është vërtet e gjatë dhe ndryshimi gjithashtu është i madh, sa ndasia mes ditës dhe natës. Sot, pa diskutim, gjërat nuk janë perfekte. Madje janë ende larg aspiratës sonë dhe vizionit për shëndetësinë e Shqipërisë 2030. Por një gjë është e sigurt, që pak nga pak, fal transformimit rrënjësor që po ndodh në sistemin shëndetësor, endeku që na ndan është gjithnjë më i ngushtë. Dhe ju siguroj që ajo shumësi gjërash që sot janë shumë më mirë nga dje, nesër do të jenë përsëri edhe më mirë nga sot. Të nderuar deputet, kemi hyrë gjithashtu në muajin e rritjes së pagave për rreth 20.000 mjek dhe infermier. Pas rritjes historike dhe më të madhe në historinë e shëndetësisë shqiptare, vitin që shkoi, kjo rritje e re është një hap i mëtejshëm drejt vendosjes së mjekëve shqiptar në të parët në rajon, për sa i përket ndër të parët në rajon, për sa i përket shpërblimit financiar, bonuseve dhe kushteve të punës, si dhe një hap i mëtejshëm drejt arritjes së nivelit mesatar të pagave dhe bonuseve në vendet e Bashkimit Evropian.
Le të mos harrojmë se deri para 10 vjetësh mjeku paguaj më keq se profesione, me gjithë respektin për çdo profesion që kërkoni vetëm arsimin fillor. Sot që flasim, rritja e pagave për mjekët arrin deri në 140% nga piknisja dhe për teknikët e shkencave mjekësore deri në 112% nga piknisja. Rikthimi i dinjitetit, i statusit dhe vendosja e mjekut në piedestalin shoqëror, ku meriton të jetë, është parakusht absolut për forcimin e llogaridhënies, për të cilën ju garantoj se do të jetë i fortë, transparent dhe efikas. Ashtu siç e theksoi edhe kryeministri Rama në takimin e të hënës me shefat e shërbimit të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ajo që ndodhi në onkologjik është diçka që nuk duhet të kishte ndodhur, por duhet të kemi forcën që këtë të keqe ta kthejmë në një të mirë, të madhe dhe afatgjatë për sistemin ton shëndetësor, duke u ngritur mbi të dhe duke punuar mbi të. Të nderuar koleg, pa hezitim dua të them edhe një herë me ngulm se shëndetësia tashmë është futur në një etapë të re, e cila në themelin e saj ka devizën punë dhe nder. Mjekët dhe infermierët nuk janë fytyra e zeze shoqërisë tonë. Është vetvrasje sociale nëse do të vazhdojmë të stigmatizojmë bluzat e bardha. Përdorimi politik i një apo disa ngjarjeve që janë përjashtim për sektorin dhe jo përgjithsim, por janë brenda mentalitetit shoqëror, nuk e zgjidhin problemin. Përballë dorëheqjes dhe dorësimit apo sfidës për të çuar përpara reformat, unë kam zgjedhur këtë të dytën. Si përgjegjësi e angazhimit për të përballur jo vetëm me fenomene negative që te i kalojnë sektorin e shëndetësisë, por dhe për të shëndetësuar sektorin në brëndësi të tij. Publikisht edhe një herë më shumë inkurajoj organet ligjzbatuese të vazhdojnë pa hezitim dhe me hapësirën më të fortë të ligjit për çdo që abuzon me statusin e shenjtë të mjekut dhe me jetën e shëndetin e çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë. Ne do të vazhdojmë të sensibilizojmë publikun dhe qytetarët, së pari për të dekurajuar rishpetin dhe së dyti për të inkurajuar denoncimin ndaj çdo akti korruptiv brenda dyerve të çdo institucioni shëndetësor. Ju faleminderit. Zonja Gjergji, mund të shprehni, keni edhe 15 minuta në dispozicion. Sinqerisht, zonja ministre, u mendova që në fjalën tuaj do të kishte një reflektim e ju do të kishit kërkuar falje mira qytetarve që përplasen çdo ditë në spitalin onkologjik dhe ndoshta me dërgjegjen tuaj do të kishit dhënë edhe dorëheqjet sepse ky është një rast flagrant me cilën janë përballur publiku shqiptar por edhe shqiptarët në onkologji. Zonja ministre, tani që flasim, në fakt janë 10 pacientë që rri në këmbë në një korridor të erët, pa stola, pa ajër të kondicionuar, në katën e parë të onkologjikut, duke pritur të takohen me mjekun. Përveç se në moshë, disa edhe në gjendje të rëndë për shkak të sëmundjes mezi që ndrojnë. Mos harroni se më të shumtët kanë luftuar 2 ose 3 orë dhe kanë ardhur nga gjithë Shqipëria. Pasi bëjnë konsultën me mjekun, i cili firmos recetën medikamente, ata i drejtohen farmacisë së spitalit apo polit të radioterapisë. Në shumicën e rasteve, ata marrin një përgjigje. Duhet të prisni, ka radhë, medikamenti mungon. Pritje së gjatë i shtohet ankthi se çfarë duhet të bëjnë për të afërmin e tyre. Dhe ata zgjidhen e gjejnë në një farmaci aty afër që kontrabat në fut disa ilaçe apo të klinikat dhe spitalet private. Kjo është gjendja e pacientit sot në onkologjik. Ata njihen në fakt, unë kam dhe emrat e tyre, por për arsye etike, natyrisht nuk i bëj publike, sepse ata kanë frikë, druhen se mund të kenë pasoja nëse ata do të bëjnë kallëzime të hapura. Ju nuk folët për këtë, zonja ministre, në fjalën tuaj. E për të kaluar pastaj të politikat shëndetësore, pyetja ime është e drejtë për drejtë për ju. A kanë arritur politikat shëndetësore për mirësimin e sistemit të trajtimit të sëmundjeve tumorale në institucionet spitalore në shëndetin publik? Përgjigja është jo. Realizimi i objektivave global dhe kombëtar, më pak të sëmurë me kancer, më shumë jetë të shpëtuara, më shumë kujdes dhe mbështetje për të sëmurët me kancer, i programit kombëtar të kontrollit të kancerit 2021-2030 është një dështim i plot me të cilën qytetarët përballen çdo ditë. Për fatin tuaj të keq,
për nga rëndësia e lartë që kjo çështje mbart për qytetarët shqiptar, për qindra e mira pacientë e familjarë të tyre që janë përballur me trajtime as pak njerëzore në onkologjik dhe larg nevojave të tyre shëndetësore, sërish ju nuk dolët dot për te ikonizës së propagandës së qeverisë në të cilën bëni pjesë. Ju jo vetëm nuk thatë asgjë mbi përgjegjësitë që ju si ministre duhet të kishit, apo edhe ish kolegët tuaj që kanë drejtuar ministrit ndër vite, për institucionet e tjera vartëse, drejtuesit e spitalit onkologjik, e duke vijuar me institucionet të tjera si FSDKSH për rimbursimin e medikamenteve tumorale. Ju sërish të fjalën tuaj anatemuat opozitën se gjoja, po përdor rastin politikisht. Ky është justifikimi juaj për çdo zë të ngritur dhe argument që adreson çështje skandaloze, kriminale, si kjo e onkologjikut, për të cilën jeni thirrur sot në këtë interpelancë dhe ku së paku, por ulësisht, duhet të kishit pranuar këto përgjegjësi. Ndërkohë që njësoj si ju sot, edhe kolegët tuaj të majorancës një vit më parë, me fuqinë e kartonave kanë ndaluar çdo iniciativë të drejtë që është parashtruar në Komisionin e Shëndetësisë nga opozita në lidhje me gjendjen e onkologjikut, për shqetësimet e ngritura nga KLSH, duke pretenduar si po bënim politik. Fatkeqësisht, koha na dha të drejtë, por humbëm shumë kohë, gati një vit, humbëm jetë e humbëm familjar. Dhe ne nuk patëm mundësi që para një viti të kishim të drejtëm për t'i bërë publike të gjithë të dhënat e KLSH-s që denonconin aferat e rënda në onkologji. Gjatë kësaj kohe, shumë pacientë me sëmundje tumorale përfshirë edhe ata në stadë terminale dhe juan të mos merrnin shërbim sipas diagnozës dhe nevojave të tyre. Kushte jo të mira spitalore, radhë pritjeje të gjata, mungesë medikamentesh në spitale, shpesh edhe të skaduara, mungesë trajtimi në kohë me kimio dhe radioterapi, protokolle trajtimi nga 2014-a. Këto janë gjetjet e KLSH-s. Në fjalën tuaj, shqiptarët nuk gjetën asnjë përgjigje, asnjë përgjegjësi. Ndaj dhe sot, gjej rastin të ripërsëris thirrjen time, të cilën e kam bërë që herën e parë të këtij skandali, se tashmë kjo çështje nuk është më administrative, por duhet të hetohet nga spak, pasi është vërtet kriminale, ty mohosh të drejtën kushtetuese për shëndet e trajtim dinjitoz qytetarëve shqiptar. Kjo mbetet thellësisht një provë besimi, nëse spak do t'i bëj hetimet dhe të vendosi përgjegjësit përpara përgjegjësisë nga Edi Rama, ish ministrat, e drejtorët e ish drejtorët. Të nderuar qytetarë,